Dobar dan svima. Mirëdita të gjithëve. Kam kënaqësinë që t'ju përshëndes. Është debati dytë në kuadër të projektit Urat, realizuar nga televizioni Mir nga Leposaviçi dhe radio televizioni Mitrovicës nga Mitrovica e Jugut. Debata e parë është mbajtur në javën e kaluar në hapësirat e televizionit Mitrovicës. Dhe për problemet e përditshme të tyre kanë folur studentët, ndërkohë që sot janë me neve nxënësit e shkollës së mesme, shkollave të mesme nga periudhi i Jugut, projekti mbështetet nga misioni Kombet të Bashkuara unë miku, pra financiarisht dhe projekti realizohet me përkajnë dhe mbështetet në SBS po ashtu. Para se të hapësha debatin, do të kërkojnë nga të gjithë pjesë marsit që shpejtë nga prezentohet, nga thonë emrin, mbe emrin, nga vinë, në cilin klas janë, pra me pak fjalë të flasin për vete. Të fillojmë nga ana e djathtë. Paketve, unë jam Lek Shala, nxënësi i gjimnazit Frank Bardhi. Edhe po duhem të fol pak pas prezantimit, na shtapa dosh me abuzu me kohën edhe më vumë në tën, do isha vetëm shtu diçka rreth debatit edhe pse vendosa me ardh të. Në fillim kur më thërën, vendosa me ardh për shkak që e pash një mundësi të mirë për me mësu se cilat janë problemet e bashkëmoshatarëve të neve në këtë pjesë. Edhe me pa Leposaviçin, se është hera e parë për mu këtu që kom marrë dhe hera e parë që pesha Leposaviçin edhe gjatë rrugës se munoha me kriju një farë përshtypje edhe me nëjsh ata në kohën se me shka merën këta, qka bujnë, me shka arktuhen, a jënë paka shumë njëjtë si na, që besoj që po, se shekullin istenit edhe gjithë shka dhe me thonë shkën një farë lejtë trendi botëror. Po, ajo që apë du me thonë është që debatet të ksilohen shumë janë shumë të nevojshme, për shkak se na mundë me po vetën se ku jena dhe qka kena me shprej ato se qka kena me thonë. Na si shëshni jena shumë falenderuz, dhe me thonë, ndërkomtarve, për shkak se na kanë rujtë shumë për pasën Balkanë dhe kanë jepë shumë për Balkanin edhe për krejtë këtë kësët qka kena ndërtu dheri tashë. Po, nashta du të më kone edhe pak kritikë në dësene, se shpesherë përna buët si, këta ndërkomtarë përbuën si a i baba i shtirë, që kur përlohen dy fmitë, janë isë dhe janë ngrej veshën dy dhe thëtë hajtë e pajtonë. Po, këtu nuk është puna bashkë qashtë letë, se puna qështja është shumë a fellë. Na e dëgjujna edhe një shembul që na jepët për mes Gjermanisë edhe Francës, ku thuët që ata kanë pas probleme në dërshekuj, për tash i kanë mardhonjës shumë mira. Po du të me ditë që ato probleme ju në kënë probleme shpesh politike ose për teritor, kurse lufta në Balkan buët është luft për histori. Më thunë, kush e ka histori, një ka tapijat. Edhe është gjithmonë në Kosovë, egziston një farë mentalitetin bizotrus, edhe jo mentalitet bashkëpunus. E kjo ndodhë vështë në Kosovë, se unë kom pasë rast me punu në disa workshope, që unë majtë në Shkope edhe në Hollandë, bashkë me nacionalitetin sërbë, edhe gjithmonë jena ku në qasjet njëtë. Kena full për shkrimtar, kena full për artista, kena full për libra dhe filma, edhe ku një farë atmosfere shumë e mirë. Po kërë nga këthuj këtu, si ata më rënu në Amerika, në Afrike, në Sri Lanka, qashë largë në kunë edhe qashë në kunë kufit mes neve. E puna është që na duhet me këshyrë që të mentalitet që shme ndru edhe jo përmes mja burë rafsh një unë i tjetërit, jo në atë mënyrë, po të aman me prejkë problemin në felpë. Fajmë dertë. Këmala puno. Fajmë dertë shumë. Dukëshëm që debatat dhe të vazhdojmë, me qenë se filluam kështu, sa duke dhe të vazhdojmë. Ti dëgjojmë folësit tjerë, të prezentonë, të thonë diqka për vetën nga vinë. Unë jam Jasmina Kramon, vinë nga Mitrovica Veriut. Jam nëzënë se
shkollës gjimnazit viti 4, drejtimi gjuhësor ka marrë për së gjithësh për të kryer njohje të reja, por edhe të njohim qëndrimet e të rinjve, si ata i përjetojnë temat, ata i përjetojnë si ne, çfarë mendojnë se si mund të zgjidhim disa probleme që i kemi dhe me të cilat ballafaqohemi në baza ditore, dhe pa dyshim të ndajmë edhe përshtypjet, të shohim përshtypjet, të krijojmë përshtypje thonë më saktë për njëri tjetrin. Do me thënë, pak a shumë, duke pasur për asyush jetojmë në një vend, kemi pak a shumë të njëjtat probleme. I faleminderit shumë për fjalën tuaj. Dona Zemi, jam nga Mitrovica, mësimet e vazhdojnë në gjimnazën Frank Bardhë në Mitrovicë. Arsyeja e prezidentit të temë këto është të takoj me strip, sepse s'kom pas rast në asë erë tullim në tavolinë balë për balë me fësinjët e vendit të tjetër dhe erda të shë se qëfar arrinë të thonë ata për neve dhe nga për ata. Faleminderit. Moje ime je Tijana Mihajlović. Tijana Mihajlović, vi nga Mitrovica. Zanë se e vitit 4 gjimnazit. Jam vërtet më vjen mirë që jam pjesë e këtaj debate, po ashtu më vjen mirë që të të njoh dhe të njoftoj me tërta njerëz dhe të shoh, të diskutoj mendimet e tyre dhe po ashtu besoj që është një gjë shumë e mirë që të shkëmbejmë të qoftë qëndrimet tona po pikpamjet, po ashtu edhe përvojat që kemi. Dhe padyshim shpresoj që çdo gjë të rrjedhë siç duhet. Eqe, unë jam Donjeta Plana, jam nga Mitrovica, jam zonëse e shkollës mes me gjimnazit Frank Bardhë, jam në vitin e dytë. Për mua ishte privilegj ku mu bë ftesë të takoj me njerëz, si jo, me nacionalitet tjetër. Faleminderit. Ja bih da pozdravim sve prisutne. Ja sam Jovan Jovanović. Mikrofon. Ja sam Jovan. Unë jam Jovan Jovanović, vi nga Mitrovica. Qëllimi, arsyeja që ndrimit tim tu është të shohë se si mendojnë të rrit, që janë mendimet e tyre. Ata të rrethit tim dhe ata të rrethit më të gjërë, dëshiroj të them po ashtu që dëshiroj të shohë mendimet e të tjerëve dhe me vetë këtë fakt, po ashtu të shohë çdo gjë tjetër. Kaq. Ju faleminderit shumë për mundësinë e dhënë. Unë jam Besoja Kilmendi, jam nxënëse nga gjimnazi Frank Bardhë Mitrovicë. Po ashtu mora një lajmë që dëmba jam e thirur në këtë takim t'juve. Dhe po ashtu më vjen mirë që marrë pjesë në këtë takim dhe ku ne mund të, si nxënës mund të shprehim mendimet tona rreth temave. Ako zdrav svima. Përshëndetje të gjithëve, Vasko Pantović, 18 vjeçar, vi nga Zveçani. Jam nxënës e shkollës ekonomiko-trektare, drejtimit ekonomiko-teknik. Vërtet më vjen mirë që jam këtu me të gjithë ju të shoh dhe të kuptoj qëndrimet e të rive nga të dy anët, pra, siç do të mund të thuaj për temat e ndryshme, ndonë se nuk shoh që kemi ndonjë dallim të jashtëzakonshëm qoftë në çfarë do teme, sepse nuk kemi edhe dallime kaq shumë. Faleminderit gjithëve. Unë jam Arbona Tahire, nxënës e gjimnazit Frank Bardhë, tash viti i dytë. Me të vërtit vetë prezinca jam këtë tregën edhe ndirin edhe privilegjin që kom pas mi u përgjigj pozitivisht soj ftese, edhe shpresoj që derin fund të debatit kena me gjithë një frim bashkëpunimi. Faleminderit. Zdravstvo. Përshëndetje të gjithëve, Darko Gjuri quhem, jam nxënës i shkollës teknike të mesme në Mitrovicë, viti 4. Kam ardhur këtu sot që ndaj mendimet e mia dhe të shoh ashtu në qoftë se mund të zgjidhim disa probleme që kemi të natyrës së përbashkët. Ju falënderoj shumë për mundësinë e dhënë.
Jam Shola Latife, vin nga gjimnazi Frank Bardhi në Mitrovic, shkolla mes me luat. Jam dje shumë mirë kur kam qenë eftuar në debat tila dhe jam shumë e knaqe që jam mesin e juve, se për diri sa diri tash nuk më ka ardhë rasti për me qenë një debat tila për ka cishtë edhe me fqinë të anësat, edhe kam shumë qef, dhe më thonë minda, ato brenga tona se në fakt na krejt jena tri edhe i kena do preokupimet cilat janë të ngjajshme si për neve edhe për juve, edhe kësha pas shumë qef me pas se qka na brengos neve ma shumë cilat janë problemet tona në shkoll, me diskutu për të tema cilat menoj që janë shumë qëlluara e pse ju edhe mu së rupit tona. Pre svega pozdrav. Para se gjithash përshëndetje të gjithve, Nikola Porozhat, vinë nga Mitrovica. Jam nxënës i vitit të 4 të shkollës profesionale teknike. Vërtet më vjen mirë që jam këtu sot në këtë debat me dëshirë dhe me shumë dëshiri. Ju përgjigja ftesës, dëshiroj të shoh të rinj duke shkëmbyer mendime dhe si i tillë dëshiroj edhe unë të shkëmbej mendimet e mia dhe të plotësoj ato që di. Në fakt, ju falënderoj shumë për mundësinë në dhënë. E jam Katrina Igrisha, nxënës e gjimnazit Frank Bardhi në Mitrovic. Erdha këtu për shkak se më pëlqeu arsyeja pjesëmarrjes në një debat me një nacionalitet tjetër, edhe ku do të diskutojmë tema të cilat na preokupojnë të gjithëve si të rinj që jemi, edhe mu zgjeru normal prej tyne, jo vetëm me qenë të kufizuar në disa tema të vetme, kështu që më merdë mirë shumë për takimin me juve. Shumë faleminderit. Zdravo svima. Përshëndetje të gjithëve. Quhem Andreja Pantović, vinë nga Zveçani, nxënës i shkollës së mesme teknike në Mitrovicë të Veriut. Kam pasur mundësi më herët të takohem me bashkëmoshatarët e mi nga ana e jugut, pra të Mitrovicës jugore dhe të Kosovës në përgjithësi. Kam pasur mundësia të flasim edhe për qëndrimet që kemi, mendimet që kemi. Por, po ashtu, jam gëzuar jashtëzakonisht shumë kësaj ftese për të marrë pjesë sot në këtë debat. Ju falënderoj shumë. Falënderoj të gjithëve për prezantimet. Para se të hapim debatin, unë le të japja fjalën organizatorëve të debatës së dytë, si thash në fillim. Me sot me ne kemi zotin Neçmetin Spahiu, drejtori i Radiotelevizionit Mitrovicës në Mitrovicën Jugore, dhe zotin Nenad Radusavljiç, drejtori i Radiotelevizionit Mir. Në fillim do të kërkoja, do t'i lutesha zotin Nenad të marrë fjallën dhe të... Shqoni, jam i bindur që keni probleme në mos të ngjashme identike në jetën tuaj, si që janë, për shumë, prindrit, profesorët, si që janë, kushtet jetesis dhe të mësuarit në rrethin tuaj, si që është dhe madje edhe prania në shtime sipër e alkoholit, cigareve, narkotikve, e kështu me radhë. Pa dyshim që do të flisni për këtë. Besoj që nuk jeni të ngarkuar me disa budallëllë që edhe probleme që kam bërë disa njerëz të këqi para jush, edhe para meje, madje. Dhe sinqerisht shpresoj që këtu ku jeni do të ndjeni të qetë, të lumtur, të kënaqur, si edhe vetë emri i televizionit thot, mirë që përkthehet paqe. Dhe këtë e kemi dëshiruar që kur kemi themeluar të televizion, që krijuar pra, që të krijohet një lloj jete dhe bote demokratike në këtë rajonin ton, dhe prandaj kemi dhënë këtë emër televizionit. Prandaj që këtej rrjedhshëm dhe lirshëm foni për çdo gjë në mënyrë të hapur, sepse problemet që keni ju janë të pastra dhe të sinqerta. S'kan gjë të bëjnë me atë që bëhet në televizion dhe që shihet mjaft, por që shpresojmë të ketë sa më pak të tilla. Gjithashtu do të kërkoja nga zoti Neçmetin Spahiu, bashkëpunëtori jonë shumë vjeçar, të për fjalën e tij dhe të hap debatin ashtu. Zoti Spahiu, fjalën e keni ju lutem. Shkon, qëllimi i këtij tubimi, i këtij bashkëbisedimi me si ush është që të njëhni njëri tjetrën, duke njohur njëri tjetrën, duke ju njihni më shumë, njihni vetë vetën më shumë, njihni botën më shumë.
është tendencë në shkollën përëndim në gjithë botën, në botën bashkore, që nxënësit të takojnë mëshëtarët e tyre anë e këndë botës. Nga Japonia, në Australi, në Afrikë, në Amerikë Jugore, sepse sa më shumë që njohin kulturat ndryshme, sa më shumë që njohin njerëz të tjerë, ata njohin më shumë vetë vetën, bëhen më taftë për jetë. Në ndërkohë që ne këtu jemi fare pranë, unë e pashë që shumica e nxënësve këtu janë nga Mitrovica, nga njëti qytetë, dhe fatkesisht shumica juj kanë një ndindur, janë rritur në, dhe s'kanë pasur mundësin që të kalojnë lumin dhe të njohin pjesën tjetër qytetit apo të njohin moshatarët e tyre. E, kjo duhet konsiderohet si një fatkesi të cilën ju duhet të rikuperoni, duhet të kompenzoni, edhe këtu bim është një shansë për ju. Unë nuk poj përsëris ato që farë tha në nadi, sepse e gjitha e naturisht që ndronë, dhe vëtëm për dua më hënë ta plëcoj këtë. E, diskutimi sotëm më hështë i parapar që të bëhet në temat të përgjithshme, në temat të cilat ju preokupojnë ju të gjithve, si ata të komunitetit shqiptarë, si ata të komunitetit sërbë, si ata që, dhe më thonë, mësojnë në shkollën e mësim në gjuhën shqipe, po ashtu ata në gjuhën sërbe, do të shihni se shumë probleme i keni të njëta, disa për i këtyre problemeve i keni të ndryshme, dhe gjatë debatit ju mund të njihini me ato se cilat janë problemet e juaja të njëta dhe cilat janë problemet të ndryshme. Cilat probleme i keni dhe me cilat mund të ndeshëni në një rast tjetër. Unë juroj sukses edhe juroj që të bëni një debat të hapur, të sinqert, duke naturisht ju keni një kufizim, nuk e dija nëse tha moderatoria që kur diskutoni, në keni 5 minuta me po pastaj keni mundësi edhe me ndërhy, edhe me repliku, edhe me shtru pyetje njëri tjetrit, edhe ose me kërku sqarime, ose me sqaru, vetë në rast se shihni se nuk keni qenë i mirëkuptuar. Juroj sukses. Hvala puno, ja ne znam da li je neko Faleminderit. Nuk di nëse dikush për juve keni pa debate që është mbajtur javën e kaluar kur kanë biseduar studentët. Jo që e keni parë, me siguri keni kuptuar dhe keni parë që ka qenë një debat interesant ku janë krijuar disa miqësi. Unë shpresoj se kjo do të ndodhë kështu edhe sot. Në Zhmedini ju tha rregullat e debatit, ku të lemroni keni në dispozicion 5 minuta për replik, 2 minuta dhe temat janë pra marrëdhëniet në zënës, mësim dhënës, zënës prind, raporti libër, rrjetet sociale dhe preokupimet për rrethinën, për rrethin tonë. Nuk kemi nevojë të fokusohemi ngushtë në këto fusha, më rëndësishme që ju të paraqitni problemet tuaja, shqetësimet tuaja në shkollën tuaj, në rrethin tuaj, çka dëshironi të përmirësohet, mbase edhe të propozoni ndonjë zgjidhje. Në fillim do doja që të mos kufizoheshim vetëm në raportet zënës pësim dhënës, për të na thoni pak më shumë për shkollën tuaj, çka është ajo që karakterizon shkollën tuaj, çka do të kishit pas qef të ndryshohet në shkollë dhe po ashtu në atë aspekt të cilat janë raportet me mësim dhënës e më tjerët. Ka dikush që dëshiron të merr fjalën tani?
shumë e madhe që me qenë pjesë e këtij debati ka qenë pikërisht kjo, mi shpreh disa prej partnerëve tona, çka menojnë ana çysh kishim dashur na mi përmirësu ato. Unë e cika dha më herë, do të thonë jam nxënëse e gjimnazit Frank Bardhi. Si gjimnazi Frank Bardhi, gjithashtu edhe shkollat e tjera në përgjithësi të mesme të Mitrovicës ofrojnë kurse deri diku të mira për mësimdhënie dhe mësimdhënje. Kur flasim për raportin mes nxënësve dhe mësimdhënësve relativisht me numrin më të madh të mësimdhënësve, kemi raporte të mira, mund të shfaqim problemet tona, të na ndihmojnë, mirë po jo, normal nuk është ashtu strikte me të gjithë, mirë po me numrin më të madh tona. Pastaj kushtet, do të thonë çfarë është në dorën e mësimdhënësve? Okej. Çfarë është në dorën e mësimdhënësve? Ata mundohen në mënyrën më të mirë me shfaq njohuritë tona e tyre tek ne. Mirë po ajo se çka është në dorën e institucionit, përkatësisht kushtet që na ofrojnë që në mënyrë praktike ti fokusojmë do të thonë gjithatë njohuritë të cilat i kemi marrë në teori, nuk është se janë të kënaqshme, kemi mungesë laboratoreve, të kabineteve, të lëndëve përkohëse si në kimi, fizik, pastaj kompjutera ku kemi do të thonë kabinet me kompjutera informatikës, mirë po që nuk ka numër të mjaftueshëm të kompjuterëve. Ajo që ka unë kisha dashur me undal më shumë në një çështje e cila është preokupuese jo vetëm për mua, por mendoj që për gjithë nxënësit e shkollave të mesme qysh në ditën e parë. Për kthimin, për shkak pasi shumë retorikën e shkruar. Mfal, shumë zor që mund ta mendoj, thabish po mundohem. Do të thonë ajo problemi që është unë kam edhe mendoj që e ka secili nxënës qysh në ditën e parë që fillojnë shkollën e mesme, është ajo për orientim profesional. Fundja na e kryna në shkollë për me ditë se çka për një profesion që neve na pëlqen, se çka kena më bën atë ardhmën. Mirë, po kjo çështje është shumë preokupuese edhe mendoj që kish duft me mi ndihmun nxënësa në atë se të përzgjedhin domethënë orientimin e tyre në karrierë. Kjo për arsye se domethënë është pika kyçe ku ne do të përcaktojmë se si do të vazhdoj e ardhmja jonë në karrierë. Këtu mendoj që mund të bëhen shumë. Fillimisht vetëm nxënësi e di se çka i pëlqen më shumë, mirë, po duhet të ndihmohet në mënyra të ndryshme. Një rapityra mendoj që kishte me qenë më u informu ma shumë për drejtime cilat na i ofrojnë për shambull Universitetet e Kosovës, në atë se dëmë thonë cilat drejtime, me cilat drejtime do të mund të zhvillohesh më shumë në karjerë, cilat drejtime i nevojitë në shtetit tonë, në cilat drejtime ka dëmë thonë munges të kuadrove. E kjo mund të bëhet duke u zhvilluar debatet të ndryshme, ku unë vetë personalisht kam qenë dëmë thonë dëshmitari një debati, i cili është mbajtur në gjimnaz. Mirë po nuk mendoj që është i mjaftueshëm vetëm një debati vetëm që t'i ndihmojë nxënësit në orientimin e tyre profesional. Përveç kësaj, mendoj që është shumë e nevojshme që të organizohen edhe teste të ndryshme nga profesionalistë, të shihen se pra, do të thonë të vlerësohen aftësitë e nxënësve, se në cilat sfera janë më të aftë, dhe të ndihmohen ata pra që të vazhdojnë orientimin e tyre në atë sferë. Është shumë e rëndësishme dhe undala pikrisht në këtë temë, zgjedha dhe më thonë ndryshe prej temat që cilat na janë propozuar edhe pse me rëndësi pothuajse të njëjtë, sepse ka mundësi shumë që dhe më thonë të ndikuar, në shumicën e rasteve jemi të ndikuar nga familjarët. Nëse ne kemi një familjarë për shambull doktor, na propozojnë që edhe neve të shkojmë në mjekësi, edhe pse neve ndoshta nuk na pëlqen fare. Kjo, për të arsye, mendoj që shumë e rëndësishme që të kontribuohet në këtë në orientim në karrierë, pasi që do të thonë ardhmja jonë varet pikrisht nga ky moment se ku zgjedhim ne të shkojmë. Në të kundërshtën, nëse ne do të thonë mund të gabojmë në përzgjedhjen e profesionit tonë të ardhmen, kjo do të rezultonte me mungesë të vullnetit për studime e në rastin më të keq edhe me ndalim të studimit, ku raste të tilla kemi dëgjuar mjaft. Ju faleminderit. Hvala puno, Fjola je tačno ispoštovala vreme. Faleminderit, Fjola foli sakt. Për përkthyesit më mos të mos këtë qenë lehtë, por ajo i hapi disa tema interesante. Kjo mund të sugjeroj që në shkollën tuaj ndoshta mësimi bëhet më shumë në aspektin teorik, më pak në atë praktik, ka nevojë për të bërë aktivitete tjera jashtë shkollore, të cilat ndihmojnë përfundimisht edukimin tuaj dhe përgjithësisht suaj. Ka dikush tjetër që dëshiron ta merr fjalën? Siç thash, unë jam nxënëse e gjimnazit. Do të them ajo që më pengon më së shumti fillimisht.
Shkolla jonë është në lokacion në shkollën teknike Mihajlo Petrovic Allas, dhe aty është dhe shkolla ekonomike, edhe gjimnazi Vushtris, Vuçitrinska. Dhe kjo është një problem jashtëzakonisht i madh. Ne do duhej ta kishim një shkollë tonën, ta kemi vendin tonë, në cilin do të mund të organizonim atë që në intereson neve më shumë. Për kështu jemi të ndarë dhe jemi të ndërvarë edhe në të tjere, të këtë dy gjimnazë të tjera që jenë në gjithë në objekt. Pastaj përsa i përket kësaj që përmendet ju, a kemi mësime vetëm teorike apo edhe mësime praktike? Ne kemi kryesisht mësim teorik, përsa i përket pjesës praktike, ajo është në minimum që është gabim, sepse puna praktike është më rëndësishme dhe aty mësojmë më shumë. Në teori është thjesht fjalë dhe në bazë një kohë ato fjalë do të harrohen, përderisa me punë praktike do të mund të mësonim diçka që do na ngelte mendje për një kohë shumë të gjatë. Pastaj përse përket kabineteve në shkolla, kemi kabinete të përbashkëta, pra i ndajmë me të tjerët pothuajse të gjitha, dhe ky është një nga problemet më të mëdha. Përderisa raporti profesor në zënës, ne kemi raporte shumë të mire, kemi shumë të drejta dhe liri, tani se sa që kam pasur prindërit tanë më herët, në basë edhe gjyshërit. Kemi të drejta që të ngrisim mendimet tona, qëndrimet tona, të ngrisim pyetje që kanë të bëjnë me shkollën tonë, vendimet shkollore e të ngjashme. Prandaj mendoj që kjo është shumë mirë dhe çka tjetër desha në të them. Përgjithsi kjo është kjo. Faleminderit Tiana, ka dikush tjetër që dëshiron ta merr fjalën? Po Nikolaj. Do të ndërlidhesha me storin e Tinës. Unë jam në shkollën profesionale teknike në fushën ndërtimtarisë dhe gjeodezisë. Do doja ta falenderoja shkollën time mbi të gjitha. Kur flasim për problemet, kur kemi parasysh problemet dhe vështirësitë me të cilat has ajo, ne jemi shumë të suksesshëm. Ne shkolla jonë gjithmonë mbështet edhe punën praktike përveç punën teorike, po edhe aktivitetet jashtëshkollore siç janë aktivitetet sportive, muzikore, jashtëmësimore, duke përfshirë në luftën kundër dhunës, kundër alkoolizmit, të që gjërat negative që ndikojnë në mësimin tonë e sotëm. Gjithashtu, shkolla jonë lufton për një pozitë më të mirë të rinjve në shoqëri, dhe gjitha këto informata e di sepse unë jam zgjedhë nga ky vit edhe si kryetari i parlamentit mësimor, dhe kam qenë në legjerata të ndryshme dhe në debate të ndryshme në cilat edhe kemi fituar. Dhe në gjaga gjitha këto mësimi kam zjerë, dhishka tre që kam mësuar, por ku duke parë përësysh vështesit, rezultatet e kemi shumë të mira. Nuk do të hyja tani në gabimet, po të mundshme të vogla, por për mua në drejtimin tim, mësimi praktik është i shkëlqyeshëm dhe përmes profesorëve profesional kam mësuar shumë. Pra dhe pjesa teorike dhe praktike është shumë të mirë. Unë të pajtohesha me atë që dhuna, përdorimi i drogës, përdorimi i duhanit është problematik, qoftë në shoqërinë tonë, qoftë në Kosovë, por me angazhimin e të tjerëve, me angazhimin e miqve, ata që dëshirojnë të ndalojnë këtë, ne do të kenë ndihmën tonë, do të mund të eliminojmë apo të reduktojmë. Nuk di çfarë të shtoja tjetër. Problemi i përdorimit të objektit të shkollor, pra një objekt me 4 shkolla të ndryshme janë kushtet të vështira, kjo është problem i madh në këtë situatë, pra si që sa jo, një objekt janë gjimnazi, shkolla ekonomike, teknike dhe gjimnazi Vushtris. Sa e di unë,
tash me donatorët janë bërë disa ndryshime, disa vendime dhe do të bëhen disa përmirësime të gjendjes. Do të bëhen disa renovime edhe në dyert ndërtare në Ezelim që do ta përmirësojnë punën e shkollës. Por pas para problemi më i madh është hapësira. Faleminderit Nikolaj. Po. Urno. Nikolaj, cikur që në shkollën e vetë praktika është shumë e mirë, mu vjen mirë për këta, po definitivisht në jug, në pjesën e jugët, gjimnazis që ma si shkollë elitare, edhe me as pak kushte, edhe me as pak kabinete laboratore, është shumë mjerim për këtë sen se ne vendzonësve na vynë definitivisht praktika nëse dojna me avancu edhe me perfekcionu ato që ka e kena mësu edhe teorikisht. Se nëse se mësojnë edhe praktikisht atëre, çfarë efekti ka? Mendoj që në këtë aspekt ndikon edhe në Kosovë ndikon shumë edhe mungesa e fabrikave. Se nëse kishin pas fabrika në Kosovë, shumë nxënës kishin mujt me shku edhe mu merë me ato që e mësojnë teoretikisht në shkollë, me shku edhe me praktiku në për fabrika dhe vendet ndryshme pune. Po kjo ndikon shumë në mos mësimin e neve në praktikë. Tjetër që është problematike është edhe nëse veç nuk kena mundësi me bu praktikisht, atër teknologjia e dhina që ka përparu edhe munën për mes pamjeve vizuale, mi paracit edhe mi po ato në praktik. Dhe me thonë, interneti është shumë një qasje lecët, po në kabinetet e teknologjisë faktikisht nuk ka, shpesh ndodhë nuk ka internet, përshkak disa kablave që munën shumë letë mu zjetho, a na i shojmë shpesh në zonësat me telefona ndorë të i lypë qyshe varlesat. Edhe kjo është një problem këgja interesant, që definitivisht nuk ka si spjegim. Se sot në për vendet përëndimore, këta kanë kalu një fos tjetër. Dhe me thonë, teknologjia mu nuk merët parasysh, se teknologjia vishë një seni do mëzdës shumë, po këta kanë kalu edhe në robotik. Dhe me thonë, përëndimi ka kalu edhe në robotik. Kjo të regon se na so mrapa kena metë, edhe so shumë duhet na si nxonës me bu presion në mbi profesorat edhe drejtorin e shkollës edhe gjithçka tjetër që këto kushte mu përmirësu. Faleminderit. Hvala puno pre... Faleminderit. Parë të të japim fjallën dikuj tjetër, do të shtoj diçka në atë që tha Fjolla, cilat të mjën mendime tuaja përsa i përket planëve të arshme, qka ju ofrojnë shkollat tuaja përsa i përket zgjidhjes e karrierës, drejtimit, si janë planet tuaja në këtë drejtim, nëse mund të na thoni diçka krahas problemeve në shkolla dhe mund ta ndërlidhim, mund të shohim ndoshta ndonjë gjashmëri ose ndonjë gjëra të ngjashme në mes të veriut të jugut. Pa mirësim dhe jasno. Mendoj që baza kësaj është gjendja e vështirë financiare në nivel të vendit dhe mendoj që kështë problemi më i madhë dhe për çka ka dhe vështirësi pastaj të që pasqyron edhe tek nxënësit, si që thatë janë mungesë të objekteve e të tjera. Këto janë probleme të rëndësishme, por jo dhe aq madhore. Ato që është më rëndësishme është që është qëfar profesorve kemi një, qëfar mësimdhënësve kemi një, përse përket sistemit ton arsimor si ma herët, por edhe tash sistemi arsimor është i fort, profesorët janë ekspert të fushës, atë duhet t'jenë gjendje që t'na përcjellin një vërit e tyre. Unë jam në gjimnaz, ne kemi kabinete caktuara, laboratore, kabinet të teknologjisë informative, të muzikës e të tjera, por mendoj që këto janë mjaft të reja, të moderne dhe profesorët janë pak më mbrapa teknologjisë. Edhe mund të them që edhe nxënësit janë ngopur me një stil të njëjtë, të vjetër, të mësimdhënjes, edhe kanë nevojë tani që mësimi të jetë pak më ndryshe, të jetë më interaktiv. Gjithashtu, ju thaq që duhet të ketë edhe aktivitetet e tjera jashtë mësimore, jashtë shkollore. Unë do ta përmendja tani një sinergji që krahas shkollës e kemi edhe
në një shkollë tjetër të dytë aty që na ka ku kemi mësuar shumë dhe ku disi vetë kemi punuar jashtë mësimit, vetë jemi munduar të bëjmë zgjidhje probleme të caktuara, të identifikuara. Pa është një organizatë një veqë, për ka dhe të tjera. Në të shkolla duhet jetë baza e dijes, por nëse vërtet dëshirojmë të zgjerojmë një hërit tona, duhet që vetë të angazhohemi edhe të gjë vete në organizimit të ndryshme dhe në aktivitetet e tjera jashtë shkollore. Faleminderit shumë, Jasmina. A dëshiron dikush tjetër ta marrë fjalën? A keni aktivitete tjera jashtë shkollore? A keni pasur mundësi që të marrni pjesë në tubimet e tilla të këtij lloji? Të takoheni edhe me pjesëtarë të komunitetet e tjera, të marrni pjesë në punë të ndryshme kreative? Kisha desh me ndërlidh me temën ma herët, që ke për orientimin karierë. Mendoj që nivelli i lartë i bazave nepotike që është prezent vendin tonë, ka ndiku që edhe drejtimi jonë karierë me ndryshu. Nashta shpesh herë vullneti jonë për me vazhdu një drejtim nuk më varet krejt prej neve. Janë institucionet ma të larta ato që të pegoj një gjatë tilë edhe rrugën që na kena vendos me ndjekë. Mendoj që nëse veç dojna për me pas një orientim sa më të mirë në karierë, duhet me kunë interesimi ma i madhi profesorav, po përveç profesorav mu largu edhe nivelli i bazës në butike që është në vend. Mendoj që kishme qenë zgjidhja ma e mirë, cilë na kishëm me pas një farloj për parësie, që na me vendosë edhe shka po dojna dhe me mujtë mi realizu ato që ka na dojna. Deshta edhe për kitë pjesën tjetër që ke problemi që katër shkolla një objekt. Ma i redashna me cikë që edhe në vendin tonë pjesën tjetër të Mitrovicës, është një problem i tilë vëtë se pak sa ma i vogël, se edhe shkolla e mjekësisë edhe shkolla e teknikës mësojnë me një vend. Po nashta nuk do me thonë që jënë dy shkolla është problema i vogël si jo që jënë i katër. Për dalim se mjekësia dhe teknika jënë dy shkolla kri drejtimet këndërta. Edhe mendoj që kjo ka ndiku edhe më pengën shumë si adoleshinti që jam, që shumë nuk vlerësohet shkolla e teknikës. Shkolla e teknikës është një shkollë profesionale. Mendoj që për kushtimin matë matë që e meriton një shkollë e mesme është shkolla e teknikës. Shkolla e teknikës në vendin tonë konsiderohet si një shkollë e nxënësave mbetje. Ata nxënësa cilët nuk kanë mundësi më regjistru në gjimnaz ose në mjekësi ose në ekonomi, i drejtojnë për në teknikë. Edhe mendoj që kjo hapësira që ju ka jep nxënësave të prumë cilët nuk pranohen në për shkolla që jenë ma elit që konsiderohen, ka ndiku që mullë dhe nivelli edhe vlera e shkollës teknikës si shkollë profesionale. Në qëpse shkolla e teknikës rritet si shkollë që është që do të me zhvillua dhe praktikën to, besoj që komu rritë edhe interesimi i trendve. Nashta, une kom shumë shatartë cilët momentin që nuk kam pas mundësi mu pranu në ekonomi ose në gjimnazë, kur afke shtru pyqin se qëfar po me ndonë me bo, a me njerë ta ka e për një përgjegje, s'ko problem se shkojnë teknikë. Nashta që kjo loj mentaliteti që u kryu të të na tritë, se shkolla e teknikës do të me ku një shkollë që mundë më qasë dhe nëse nuk mundë me shku në shkolla tjera, ka ndiku shumë që na me mitë shumë ambro pasi rini. Edhe shpresoj që një ditë kom ardhë kua kur kom u zhjithë këj problem cili në në konsideroj shumë të matë. Disa mund të lidhe dhe me kolegon që tha se shkolla e teknikës të këta kom bështetje shumë punën praktike. Po më vjen shumë mirë që nëse jo të natë jo është një bështetje në punë praktike, po shpresoj që në është asot këj debat që po zhvillot këto këmë në abësim edhe neve për dëgjona që ju i keni pozitive na negative, po edhe anasil tas na pozitive jo negative. Edhe po shpresoj që këtu tema që pi trajtojnë asë, du ne kom i përcjelë edhe të bashkëmëshatarë të minë pjesën tjetër, edhe një farë mënyre me ndiku që ata mu vedisu që na du të me konë zoni i ndryshimeve edhe na du të me konë ata cilë zezën këna me shëndru në bordha po të keqen të mirën. Fajmë deret. Problem shumë i malë se nëse krejtë të orientuëm në diska në ekonomi, në juridikcion, edhe në këse fakultete që djënë bingar ku, kanë qatë shumë në zonë sa aso që s'kanë kujqojnë, definitivisht nesër mas nesër ku kome shku Kosova, ako me pas Kosova berber, ako me pas drukëtor, edhe njerës që meren me problemet që neve në ata që jënë senet të përdiqme. Kështu, desha me cek edhe diska që ju ndërlidhe me profesora,
ke probleme i profesorav, definitivisht ekziston një far konflikti i gjenerata me sa tëmve profesorav vjetër edhe këtëmve tri. Është, së është në krejt, të krejt profesorat, po të disa është i shprejën edhe është shumë interesant ajo qasje që e kena nërë. Menoj që duhet me pas një farë tolerance dhe mjë jepë në zonësit një hapsir për debat, se gjithmonë kështu ura është ma produktive. Diçka tjetër që e bon një produktive një orë është edhe tekstet e mbigarkume. Dhe thonë, a e kena për shembol një liber geografisë, ku përmenën data 1942-3-4 edhe jepën so traktorin ku në atë ku, so hektarin mjellë, eksisene që jenë shumë pa nevëshme sa të më vishin shku, e që 10 vjetë nuk buhet një update i librit, nuk rifreshohet libre, edhe nuk prud me informata të reja. Definitivisht që të sene duhet mi pas primore ata që merën me qëto punë, se a i na të shku ka e armja. Nëse shku nga ka e armja, atërë qëto senet du të mi pas këgja kujdes në to. Edon? Desha më ndërlim ato që e tha Leka, që shë cegu shumë mire në libër të geografisë, që flitet shumë për gjonat të sekta, për zona sa traktor, sa hektari në kunat ku. Sistemi arsimur të këni në Kosovë si pas mendimin të më shumë i cek. Pas i që arrinë të kopë disa temat të cilat nuk ty në asë gjënë profesionit cilin të e zetë. Pezojna, une jam në gjimnozin Frank Borë dhe jam drejtimin matematikë-informatikë dhe si pas mendimin të më në kam shku në këtë drejtim pas i që të merë në matematikë. Por, kure posh, në matematikë kështë shumë disa gjonat të cilat nuk ty në fore në profesionit që të përvendos për me zvedhe si karriere tjetës. Ka dhe shumë gjonat tjera të cilat për shambull nuk na im pun. Ka shumë lonë të cilat fulin në shumë temat kuta, si pas mendimit temat të cilat ty nuk lidh asë gjo me ato. Pezojna, dush me marti nota, dush me mësutin lonë tjera të cilat nuk tërhek ty asë gjo me mësuat sen. Edhe tashti, kjo ka poqit e na me vënd dyshim në ato si qka e zgjë dhe në tarmën. Ko shumë për shambull që veç ju shku një drejtema, pa e di si qka është ta i drejtema, kërë gjëvi që kanë thonë, hajtë se përhin që drejtema, bëden për shkën kjo, për shkën ajo, për shkën e dhe ona, bëden. Edhe kur kanë një nga drejtema, kanë po që nuk jo në kërkën heq. Edhe kur përfundon gjimnozi ku për shkën, jo me përrin shpe. Nuk ka drejtë e teme. Edhe të ashtë pezojna, ju në gjumë kejtë në drejtëme, se për shambull ekonomista. Në Kosovë kejna për 10 vjetë ekonomista në mjaftojnë. Edhe kejtë shkujnë apet që aty, ekonomi. Nuk dhëtë me shku në ato shka, hajtë për shkën dikush tjetër, por në ato shka i vinë tregu, diçka që asko në tregë, diçka që me kunë te a i piknisja asoj, jo me pritë për i dikuna që mi anisë, po te me kunë piknisja asoj të mirës. Nikola, izvoli, pa možemo da pređemo i na... Nikola, ke fjallin. Shqo, desha të replikoj, si që mund të... Që që ta dhe e doni, se i përket. Vërtet, sistemi edukativuar si morë, edhe tek ne, është vërtet shumë i njashëm. Që shumë... Dhe për këtë bëse që është fajtore ministria arsimi që meret me qështje të panevojshme. Në faktu nuk kam pasur geografi në shkollë time profesionali, por mendoj që në këto lënd ka dhe çështje të panevojshme aty, sepse çdo shekull, shoqëria dëshiron të integrohet në Evropë dhe ka shumë më pak të dhëna nga shekujt e kaluar, shumë më pak janë të mbushkuruara kushtet e Bashkimit Evropian, Bashkimi Evropian si i tillë. Pra mendoj që këto janë gjëra që duhet të mësohen. Krahas kësaj, po të hyjmë më thellë në këto poret e vet lëndëve. Marim edhe ne libra që janë ndoshta 100 vjetë të vjetër edhe me besoni ndoshta nuk mund të mos kendo një cilësi të mirë edukativu arsimore. Pasta janë dhe problemet e tjera që lijen anësh, ndërko që ne mësojmë ende me libra të vjetëra dhe për qështjet e vjetëra që nuk janë libra të cilat që janë përdicuar. Falënder shumë Nikola Vasko, Urnov, desha të ndërlidhëm me këtë gjendjen e lëndëve të vjetërsuar, si shumë të thuat, apo librave të vjetërsuar. Në shkollën time, në lëndët tona, në mësojmë për inë, dhe me që jemi në kohën në epokën informative, gjdo informat duhet të ndërlidhet për teknologjinë e re, për internetin dhe gjdo duhet pa tjetër të kemi një 2-3 fjali për këtë gjë.
ndërkohë që shumica të dhënave në librat tona flet për Jugosllavinë, unë pyes shpesh vetëm cilën vend jetoj unë, valla. A jam ende në Jugosllavi? Edhe unë do të kisha një, siç thuhet, replikë, ha? Në qoftë pyetjen apo përgjigjen e Vaskës. Edhe unë ndjek shkollën ekonomike, mësimet për aty dhe pajtohem plotësisht me ata që vërtet librat shkollor janë të vjetruar, vjetërsuar. Nuk janë të azhurnuar, thënë më saktë, me të dhënat e vjetra. Thjesht edhe në lëndën e statistikave që kemi, ne do të merremi me të dhëna statistikore nga të Serbisë aktualisht merremi, por kemi nga ish Jugosllavia, nga Rusia, madje edhe informacione nga 20 vjetë më parë. Ndërkohë që statistika, dhe është statistika, është shkenca e tillë që informacione duhet të jenë të rifreskuara gjithkohës me statistika të reja, me numrin e ri të popullatës. Apo qoftë edhe të hyrat të çdo mesatarës së çdo qytetari, numri të papunëve. E kështu me radhë. Ndërkohë që ne kemi informacione 15-20 vjeçare të vjetra. Këtë do të ndroja së pari, sepse statistika si shkencë dhe si lëndë është e tillë që duhet të jetë përditësuar. Këtu tani jam bi atë që thatë ju, si, dhe që ngritë si problem, dhe pjus, angrisin, angren në zëtësat në një iniciativ nismë për që bëndhirje për ndryshime, qoftë në këto lënda për ndryshe dhe si që përmendi Tiana, u sot në zëtësit, me gjatë kanë të, më shumë të drejta dhe mund të dëgjohet edhe zëri tyre, kanë atë jetër jashtë interneti, rrjetet sociale, po ashtu të cilat, thënë të vërtetën, janë një thikë me dy teha, nuk duhet te i përdorur, por nga ana tjetër mund të jenë shumë të dëbishme, qoftë për promovimin e ndonjë ideje, apo për ngritjen e ndonjë nisme, apo nisma dhe. Pyetja është, a keni pasur të tilla përvoja? Ja, Jasminus, po e atë fjallën së fani. Shqo, konkretisht, sa i përket kësaj, edhe zërit tonë, ne vërtet kemi më shumë të drejta, por në shumë të në raste vetëm themi atë që na pengon, por rallëherë vjen deri tek ajo që ky shqetësim që kemi të rregullohet, se ekzistojnë parlamentet e nxënësve që është rangu më i ulë, ku nxënësit mund të ngrinë zërit dhe mund të shkohet më tutje me këtë, por shumica këtyre problemeve të nxënësve mbeten aty në këtë parlament të nxënësve dhe stagnojnë. Pohojnë për problemin, ingremë atë, pajtojnë të gjithë, madje dhe profesorët edhe drejtorët të shkollëve që ekziston një problem që ingremë ne, por gjithmonë gjendet arsye të ndryshme përse një problem i caktuar nuk mund të zgjidhet. Po ashtu, sa i përket drejtimit apo iniciative përmes rrjeteve sociale, ne mund të drejtohemi te këto mjete, vegla, por nuk mendoj se personalisht se do të ndryshoj në gjë në teren. Unë personalisht ja kam drejtuar ministrisë disa pyetje që kam pasur dhe i kam paraqitur ngritur disa probleme të shkollës time, por nuk kam marrë përgjigje nga ta dhe jo vetëm që ka sjell deri tek ajo që do të jemi dëshpëruar në një mënyrë. E kuptoj që shumica problemeve që ne kemi të drejta të paraqesim, sepse kemi këtë liri të fjales, por nuk do më thonë që do të zgjidhen. Vasko ke fjallën, shqyqeni, edhe unë do të përsërisë bukvalisht fjallët e Jasminës, plotësisht pajtome ata që të drejta e në dëndësve janë më të mëdha, dëgjohet zëri, pa dyshim, po a do të dëgjohet ky zë, a do të hasë në vesh të shurdhër apo jo, është pyetje tjetër pasaj. Fjolla, ka kërkuar fjallën, Fjolla, urna? Po që na shpesh na u duhet me mësu në ndoshta disa lojën të cilat neve nuk na kanë me na u dashur as pak në karrierën tonë, në profesionin në cilin ne do ta zgjedhim. Mirë, po mendoj që është ndoshta është e duhur se na unë personalisht jam drejtori në drejtimin natyror, gjimnazit Frank Bardhi. Edhe në vitin e parë për shembull kam mësu muzikë, kam mësu art figurativ. Vitin e dytë pastaj psikologji, pastaj filozofi. Janë këto cilat disa lojën të cilat mua personalisht nuk kanë me mundosh kur gjohesh në karrierën tonë edhe në profesionin tem. Janë mirë, po mendoj që ndoshta edhe i zhdoash me i mësu, jo mu fokusu shumë ashtu që gjithsesi me pas më të matë lartë në to, mirë po jo këto lojnë që ty të përgadisin për jetë, të bojnë një intelektual. Nesëm tardë mund t'i kime pas një darkë me disa biznesmen, me kime bashkë bisedu për një problem, për një qashit, profesionit tanë, edhe ka me tardë rasti me folë për një autor, se një bised lirë, edhe pikrish ato lojnë që ti i kemë su për shumë për një kompozitor të madhë, për Beethoven,
që i kemë sutin 10 në klasë, nuk ka duke shumë absurde, se kur gjë nuk ka me dynë të ardhmen, ty përkatësisht të ka bu një njëri ma ditur, që nesër me dalë para një njëri ditur, me pas që ka me folë me ta. Tjetra është se nuk jena, dhe më thonë, sa ne e ngrisim zonin edhe sa mundën me na u plëcu ato kushtet cilat ne i kishëm pas qërë, dhe më thonë, mi përmirësu. Na personalisht gjimnazi, dhe më thonë, ka marë, dhe më thonë, kemi shtru kërkesën për me pas disa laptopa tjerë, dhe kjo veç na u ka plëcu, dhe më thonë, i kemi edhe jonë, jo të mjaftu shumë, mirë po i kemi edhe disa laptopa cilët veç i kemi pranu tash, që mundemi mi zgjeru një uri tona. E cërë me dhe manjeri që dëmë për vibra tonë përmbojnë zona cilat janë të një kohë shumë atashme. Këto ka ndryshu tani, statistika dëmë thonë ka ndryshu. Kjo është një gjë shumë normali pasi që shkenca ec, për gjithë dit ec, zhvillot, zbulot i qka e re, teknologjia është e një ta gjë. Për këtë arsye ne veç e kemi, dëmë thonë, e kemi përdor një mundësi që na u ka jep laptopi, gjithashtu dhe prezentime të ndryshme cilat i kemi bërë me projektor, duke marrë dhënat të ndryshme, të reja, të cilat nuk i kemi në libra tonë, dhe këto i kemi marrë pikrisht, domethënë, për mes internetit, ku është, domethënë, ana pozitive, ku ne mund të marrim atë çfarë nuk i kemi në libra, ta plotësojmë atë me anë të videove, domethënë, të paraqitjeve vizuale të ndryshme, cilat ne veç i kemi praktikuar deri më tani. Ju falenderoj. Andrije Sladeći. Evo ovako. Andreja ke fjallin, shqoni, unë dhe të gjithashtu dhe të ndërlidhisha me pytje qështin e ngritur më parë për zgjidhjen e qështjeve probleme tona në shkollë. Duhet të them që në shkollën që unë ndjek mësimet, Mihajlo Petrovic Alas, që i qërë tërë stafi, personeli, edukativ arsimor, i përkushtohet, është plotësisht i përkushtuar për nxënësit dhe që janë vërtet gjithmonë, kanë respektuar ide tonë dhe janë përpjekur të zgjidhim problemet që nxënësit kanë paraqitur. Dhe prandaj vërtet më vjen mirë që kur dëgjoj këtë që po thoni ju, se si disa nga shkollat, disa prej shkollave nuk janë shumë të interesuara për mendimet tuaja, do të them që shembulli jonë është ndryshe, posaçërisht kur është fjala për organizimin e manifestimeve, shfaqjeve, kur do që kemi ndonjë çështje tek parlamenti nxënësve dhe kur kemi ide të reja aty që prezantohen. Dhe që këto ide më pas i dërgohen drejtorit apo profesorit, 80% e këtyre ideve që kemi ngritur janë realizuar. Dhe prandaj nxënësit janë të kënaqur. Dhe konsideroj që kjo shkollë, shkolla teknike, pra është një prej shkollave në pjesën e veriut, në Mitrovicën veriore, është mjaft e arritur në këtë drejtim dhe vjen mirë që mësoj aty. Në fillim debatës tham që kjo është një shans unik, si them, ku disa prej jush do shta edhe në takuar me antarë të komunitetet tjera në Kosovë, e zëmë qoftë keni kaluar urën e i briti keni dalë nga ana tjetër, me qenë se shumica jush vini nga vetë qytetit e Mitrovicës. Disa të tjerë nuk keni pasur mundësi. Përndaj, pyetja është, a njihni ndonjë për anën tjetër, hajtë të them kështu, qoftë në aspektin edukimit, a keni pasur mundësi të mësoni diçka për komunitetin tjetër, a njihni shkencëtarët, politikanët e palës tjetër të komunitetit shqiptar, përgatësisht nga komunitetit kështu me radhë. Ja, fjalën tani. Përvojën tem që e kom pas një vetë ma heret me komunitetin sërbë, kjena ju mkon disa workshope, cilat ju në majtë gjatë një jave caktume në Shkup, këtu ju mkon të tri herë, dhe me thonë tri javë, edhe një herë i në konë në Hollandë. Në këto workshope, dhe me thonë, përshkak që u zhvillu në Shkup edhe në Hollandë, edhe një u konë një farven neutral, atëre gjithmonë e kena pasë një ambjent më atë mirë edhe i në një shumë marahat, normal, edhe kena full, rrëth artistave, rrëth këngtarve, rrëth shkrimtarve, ato që na pëlqen edhe që ju pëlqen. Definitivisht këtu u bu shumë një, nëse ka kësillaj debatet organizume, gjithë du të mukun, du me thunë, në kamera, ose mukun me ndërhyrin e ndërkomtarve, edhe shumë problem është na të rritë të mutaku gjatë një, du me thunë, gjatë një përdit shmërije mu taku edhe me fulle edhe me organizu diçka. Kër shkum atje, i kena bu shumë shok aty sërpt edhe ata neve, edhe kër u këthim këtu, komunikëshim ka pak për mes Facebookut edhe u mundëshim mu taku. Ka një erën aty të
te ETC-ja, do më thonë te Bosnjaska Mahalla, si është thirët Mahalla Bosnjakve, edhe po i shumë problem sepse ekzistojshin edhe ato utëtshim normal. Se duhet me paraqit një problem, edhe njerës normal që kanë qef mu taku edhe kanë qef me pas bashkëbisedime edhe marrëdhënie ndërsjellta, ekziston një farë frike prej huliganizmit edhe prej për shkak se rendi këtu në Kosovë nuk është edhe aq, besoj që nëse i shkon në shteti më i fortë, policia më e organizuar edhe këtu i shkon shumë normale na me shku ande edhe sërbët me ortu, po këtu gjona po na shkaktojnë shumë probleme. Definitivisht nëse na mësojnë më shumë për njëri tjetrin, është shumë më mirë se na duhet diçka me cekshi, na nuk jena të njëjtë. Na jena shumë ndryshëm. Jena kena tjetër zgjuh, kena tjetër kulturë, tjetër mënyrë jetesës, tjetër mentalitet, tjetër fe, po nisani do sani kena të njëjtë për shkakun problemet. Për çata sot jena ardhur dhe jena mbledhur këtu me diskutu problemet. Mu ndodhet që me bu shumë me ngu edhe bende serbe, sidomos ato të ish Jugosllavisë që i kanë ngu edhe printane gjysht edhe krejt, edhe shpesh kur i ngojnë ata në për të një televizion ose kur më thonë mjalshu e një një farë nostalgjie kësi lejgjonash, edhe është shumë mirë na me ditë edhe mja njoftë kulturën njën i tjetërë, se nëse na janjojmë kulturën njën i tjetërë, ta jo na plëtson edhe absolut nuk është na jetë dopsi. Ala puna? Tërë deshta me underlidh me këtë pjesën mardhonjet edhe sona ju njuhum juve dhe ju neve. Mendoj që vetë prezenca e policisë çdo ditë rehapa që është edhe në këtë pjesën këne edhe anej, ka ndiku që na një veti me kriju një farë mendimi që nuk duhet me pas mardhonjet shumë të mira me njën i tjetërin. Prezenca e policisë nuk besoj në asë një vend vo që të regon poqe. Për vetë faktin që nuk të regon poqe, kjo të regon që edhe na jena shumë bropa me ato se qysh me kriju në mardhonjet mira me zvete. Mendoj që na duhet me konë zonë i rinis, ata se lë kena mi bu këtë ndryshime. Nesër mas nesër nashtë ta dikush pe i neve këto edhe ka me zonë i vend pak mat nolët këto në vendit të nësë këtë pjesën tjetër, edhe ka me mujtë mi paracit nashtë ta nuk i arën këto pak probleme që a i kena paracit nësët. Mendoj që duhet mu vedisu shumë si person edhe me bu ndryshimin vetet, ndryshimin që dojna me pomë në krejtë botën. Do të me kona ata si do të me ndiku mas parin vete dhe me bu ato mendime, ato praktika mi praktikun vete për me pas një farloj suksese edhe me pas një farloj ndikime. Është shumë e kunë që pëse na ullim që të një tavolin, i bisedojna probleme, që është cila na preukupojnë, si dolim jashtë na shtaj harojna dhe që tha kolego se që tha kolega, edhe nuk i trajtojna këto edhe ma fel. Na do të me kona ata cilë kemi me vendosë që këtë punë me marë ma seriozesht. U bu shumë e kote dhe shumë bajat që një famënyre shumë një demoralizim është të nasi rini. Na shta gjithë ditin problem që dojna me cikë, thujna, o, diri sët nuk u zgjidhë, nuk e na qa me vazhdu ma nej, ose vish po folën, ba diova, edhe të kjo pjesa që ke për mi paracit probleme tek profesorat ose tek dikush qeter. Na shta njëherë dy i kena paracit, edhe për vetë faktin që atu nuk jenë morë parasysh në e na demoralizu. Duhet me pas një energjim vete, edhe me ndoj edhe besoj që me rritje një nivellit energjis na kena me kona ta cilë kena me ndiku që këto probleme mos mu stagnu. Me pa po hopin e por nuk mundet më arrit as i fundit, po mas ati fundit do të me kuni fillem. Që na do të me kuna ata cilë të hopin e por dytë, mos me ndalu, po me vazhdu më anej. Edhe besoj që me trajtimin e këtyne problemeve, na këna me kuna ata cilë këna me zhjithë dhe shumë probleme tjera. One kam shumë një bindje në vetin, ashta pak jo me rinë mush, ama shumë e kam një bindje që fryma e i noti që ka mbizotrua tërë të printon, nuk bën me kuna të nasët. Edhe pse na shta nuk trajtojtë shumë kjo qashtë e brenda familjes tem, unë e ku më kryu një bindje që nuk bënë me ato që ka kandohë s'kallumën, do të muharru një farë mënyre, muharru kështë të pëthëm pak ma me metaforë. Do të muharru në atë mënyrën që na mësë me vazhdu me inoti, se në momentin që na kena inoti dhe kena gjonat ziza për pora, na nuk mënu me po të bordhen. Na do të me kuna ata cilë kemi me vendusë që mi harru onët negative për me vazhdu drejt një rrugë pozitive. Kështu që po shpresoj shumë që nashta nuk ju mbu shumë baja të full, edhe po shpresoj që po mirët paka shumë nuk po kesh kuptuën këto që api thëmën, edhe po mirën shumë një direkte, edhe shpresoj që diri më fund kena me gjithë një frimë bashkëpunimet. Fajmë diret. Hvala punë, Arbana. Falim dirit, Arbana. Replik.
Ardhmëria e këtij veni edhe mundëm i bën ndryshimet, po shpesh ndryshimet bash nuk varen edhe pej neve, po varen prej vullnetit politik. Mitrovica Aliti na bosi mollë shere edhe na knej edhe ata atje, që kur ata po na shfrytëzojnë qysh po dojnë politikisht edhe tani na as po dina as seriozisht na mbet në far pozite që bash nuk po dina ç'a më bë. Kështu të që menoj tash dolëm të një problem tjetër, që nëse dojmë i zhjetë të probleme, duhet me më konë shumë aktiv politikisht. Edhe pse na nuk kena morë caktu me përshavullën halon, nuk i kam 18 vjetë, po duhet më konë gjitha shosnia civile dhe zoni qytetar më konë në nivel që na edhe kërë të zhjetën politikanat, ose kërë të jepëm një vot një diçka, me zhjetë ato durin që këmë na përfacu mirë edhe me na jepë, aj me kalzu që ka na po dojnë apër një me. E jo në bazë interesat politike edhe interesat ngusht disa klaneve që janë këtu në Kosovë. Soj përket aktivitetit politik, unë se kom fjallën për këtë aktivitet politik që shbuhë në ditë sotit, se në ditë sotit shumica aktivitetet politikë buhet sa me pas dikën politikë që nesër mas nesër me i sa malet në punë, ose kësiloj gjarë ashtë me lecu dhe procedura, po aktivitet politik të aman kritikë, në më thonë shësni civile. Ajo është ajo që kërkoj, aktivitet shësnur në për kasë. Falëndetën të përsëris dhe njerë pyetjen përse përket pyetjes që e përmenda pak më herët, e kjo është, a jeni ju të informuar? Zotë Djaloshi Leka e përmendi që ka dëgjuar për në të vetë disa grupe bende të ishë Jugoslavijës, po në përduat me ditë, a sa jeni ju të informuar për kulturat e tjerë, për shumë, a dini ju vëndo një shkrimtar, poet, piktor, shkencëtar, muzikant të komunitetit tjetër, këvillim për edhe prindrët në flasi pak për këta profesorët edhe më pak, ne mësojmë vetëm me plan programin tonë, mësojmë për gjerat tjera dhe kryot një farloj atmosfere që nuk është fare përshtashme për ne, edhe fatkesisht shumë pak di, shumë pak për muziken e për gjerat e tjera dhe në që mëse që është dhe njëta vlenë për anën e kundër të dhe të mi gjitha përshak situatës politike është pak folur blitur me të tjere vetëm shkorte se mundëm. Kolla Tesla, po tash nuk po di e ta është bashkë sërba kratë, po shem unaj që vendosi këtë sen, po e di, kurse saj përket këtëve bende muzikore i në gjëtë, disa është Bajaga për shemull, është një bendi vjetër, ose Bjello Dumje që një nko një bende kam pasë dhe një kongë Shqip, na ingojnë a ka pak shtu se na ka mitë do gjona për ishë Jugoslavis, nashta na shqiptartë i kena shumë ma letë mi marë këto informacione se sa sërtë prej shqiptarve, se ashtu i nako një farë përbërje në një Jugoslavi që i kena marë ma letë informacionet. Sa i përket kulturës edhe sportit edhe shkencëtarve, përdu me cekë që me 1927 për të parën Ernst van Tërk, ju në hapë pe anglesve, kur kanal, kur hapë minjera e parë, ju në hapë bazenet edhe fushat e parat të nisit, edhe në me thonë për herë të parë, gjezi ja ka njësë vitet 50, 60, një Jugoslavisë dhe mësë Mitrovicë më zhvillu shumë, e sëtë na nuk jena shumë pakena. Ajo, du me thonë, Mitrovicë akun kampion edhe në kajak një Jugoslavi, ku sëtë na e dina që i kajaku për neve është veç një ondër. Pak merët me futbol edhe basketbol, po këtu nuk jenë veç dy sport e mbut, po dhe këtu jenë kushtet mjerushme. Du me thonë, në anën një gore, kena një salë që nuk ka apë që 4 vjetë, sa i përket basketbolit. Kurse në anën verjorën, se di që i ka një salë që i plëtësën kushtet evropiane, me 3-4.000 shikus. Sporti edhe kultura janë shumë probleme për mëja, masive që e hape si temë për bende muzikore, shkenstare, shkrimtar. Kështu, nuk e di a funksionon halo festivali gjazit në veri, e këmë dëgju që u konë, po nuk është, në anën një gore nuk është mo. Kështu që
definitivisht kena ngecje. Edhe kjo ngecje po buhet krejt për shkak të këtyre barikadave, për shkak jo se jo vetë barikadave, barikada si urë, se ne kaloj urën anash, po barikada mentale që po krijon këtu në Mitrovicë, se kena probleme me barikada mentale. Këto barikada do të na mithyjë që me zhvillu këtë vend. Edhe për shkak të këtyre seneve ka, Mitrovica ka mbetë edhe si një prej qyteteve më të pazhvilluara në Kosovë. Edhe kur është pazhvillim atëherë dihet që edhe sporti edhe kultura edhe këto mesin mbrapa. Nëse na nuk e kena sportin, kulturën, shumë pak kena me njoft. Nëse na vetë nuk merrem me sport, pak kena me njoft për sport. Nëse nuk merrem me kulturë, me art, me letërsi, pak kena më merr me letërsi. Na është takë individa caktuar që i ngjojnë. Si tash s'po mbien mend edhe një basketbollist serb është kalu në NBA për Lakers atë Vlade Divac, nëse zgabaj. Yeah. Hvala puno për një kështu dam. Faleminderit për atë tja fjallën Jasminës, më duhet të them vetëm që të përgjigjem në fakt në atë që edhe në nuk ka salë sportive asë në veri dhe lojrat e volejbolit luën vetëm në Leposavic, mëse këtu e kemi bërë nëse përse për këtë festival, jazz festivalit, a i mbahet, vazhdan të mbahet në Mitrovic. Në fakt në Zveçan, jo në veri në Mitrovicis, por këj kërkoj falje Zveçan asve, por a i në farë mënyrë është edhe Mitrovicis, përshën mirë që e përmende këtë. Vërtet gjitha këto gjëra cilat, për cilat Mitrovica ka qenë shumë e njohur në të kaluarën. Jasmina po, unë mendoj që situata politike ka kontribuar në atë që ne të dim shumë pak gjëra. Për miqt, për fëqinjt tonë, nuk jemi shumë të njohur as me shkrimtarën, as me letërsinë, as me artin e këmshive. Në shkollë kemi mësuar për disa shkrimtar kroat, madje edhe për ato është folur që të mos mësojmë, sepse thuhet se edhe as për kroat duhet mësojmë, por unë konsideroj që gjitha këto që janë kualitative, që janë të mira, duhet të mësojmë dhe të ti mbajmë, pavarësisht se për kë bëhet fjalë. Thjesht kjo nuk duhet të jetë primare, gjithashtu në përse për këtë kulturës, muzikës dhe sportit. Mas shumë t'im pengon faktit që këto gjëra përzihen me politikë dhe thjesht që ma nuk mund të jemi të relaksuar kur, as kur të gjojë muzikë, as kur të përcjellim do një sport. Gjithmonë duhet të merë një dozë politike dhe vërtit ndikon keq të këtë rinjt. Edhe përsa për këtë aktivitetit politik, unë mendoj që të rinjt nuk duhet që të angazhohen politikisht. Gjithsesi jo deri në moshën 18 vjeçë, madje ajo është ndaluar me ligj, por thjesht për shkak të faktit që tek ne në politikë as nuk ka qëndrime politikisht pastë ata të ndërtuara. Thjesht gjitha edhe politika bëhet vetëm me lidhje familjare. Tek më vonë kur pjekemi, atëherë mësohemi me skenën e vërtet politike dhe me qëndrimet politike dhe tek atëherë mund të japim, mund të krijojmë në bindjet tonë politike. Prandaj edhe mendoj që për të rinjt nuk ka nevojë fare që të angazhohen në politikë, ka shumë gjëra të tjera të cilat duhet të jenë në preokupimin tonë. Faleminderit. Dhe ishte mund të lidhë nga të atë qka veç e fale ma herët. Është dhe më thunë, na shumë, për shumë cili po folë mas tjetërit kolegë, shumë pak dina për kulturën, për artin, për gjësit të komunitetit tjetër. Kjo është për arsye se dashtëm na, apo nuk dashtëm jemi të inkuadrum njetën politike, jetojna me qatë frymë. Dhe më thunë, jena të njetin të shtetë, mirë po nuk shihem korë. Unë personalisht dhe më thunë, është rast i parë që mu ka jepë sot në këtë debat me bashkëbisedu me komunitetin serbë, me pasë qa problemi keni jo, qfare na. Dhe më thunë, edhe për diri sa na nuk mune me pasë kontakt, përka qështë nuk kena mujtë, diri qëta shumica prej neve, shumë pak ka që kanë mujtë me bashkëbisedu, me pasë një bisedë shumë qetë me komunitetin tjetër, kjo rezulton ato që na nuk na dina shumë pak për kulturën e juve, për shambull, për letërsi, për në përgjësi, për artet e tjera. Qka une, për shambull, personalisht, qka unë di, jënë disa festa, cilat i këmë dëgju prej matë vjetërve, dhe më thonë, kur ka qenë edhe ishë Jugoslavia, që në fakt jënë festu ashtu krejt bashkarisht që jënë këto bozhiqet, ato veste zbukuruara, edhe krejt qka di, dhe më thonë, jënë këto do festa shumë vogla, ju diçka me e madhe. Edhe kjo, dhe më thonë, kontakti shumë i vogël mes neve ka bu që na me ditë shumë pak për kulturën e tjetërit. Nuk është mirë, mirë po që ka ndodhe, dhe shpresojmë që kjo mund ndryshun të ardhmen me ditë ma shumë për njojnë tjetërin.
Hvala puno. Nikolaj. Ja, Nikolaj. Nëse mund të ndërlidhem. Unë rishtas kam qeni një të bim rajonal të klubeve Bohubur, kras klubit të Prishtines, klubit të Tiranës, ka qenë dhe klubit të Kroacis, Raga Zagrebi, pra, ka i të rajoni, dhe mund t'ju them që në pranin e këtyre njerëzve, unë kam kuptu vërtet që ndalësit politike janë palidhje, është qesharake se si të rinjtë, nuk mund t'i paraqesin qëndrimet e tyre, nëse nuk janë të antarësuar në një parti, nëse nuk janë të përfshirë politik, sepse sot ka ardhë qasi kohë që vërtet zëri të rinjve nuk po dëgjohet fort dhe duhet të jemi të përcaktuar politikisht që zërin tonë të angrizim. Pastaj të ndërlidhem edhe me kulturën që përmendet jo Adin për diçka nga kultura nga shkrimtarët e komunitetit tjetër, edhe unë sinqerisht nuk di, sepse prap po them, përcaktimet politike kanë çuar në këtë situatë, ku nuk mësojmë shumë për njëri tjetrin, por në debatet e tilla, në tubimet e tilla, bashkëpunojmë me të tjerët, komunikojmë me të tjerët, dhe në atë mënyrë mund të mësojmë shumë çka. Për mua, i vetmi sportist për cilin e di, edhe unë po them nuk duhet ta njohim sportin në politikë, nuk duhet ta përzim sportin në politikë, ndonëse kjo po ndodh. I vetmi sportist për cilin e di, unë e di për Kenan Isfahin, që është nga Mitrovica, është basketbollist tani në Turqi. Edhe mua më vjen mirë që kemi ka një lojtar kosovar shqiptar që luan në ekip kaq të madh siç është Fenerbahçe. Pra, vërtet situata politike ka sjellën në situatë të tillë. Po, Kaltrine? Diçka tjetër se më mjaftu folë ta për menën problemet kryesore të cilat e preokupojnë në shkolla, mos njoja e kulturës tjetrit, historisë tjetrit, pasi që përmendet pak qoftë në për libra ose edhe në dënjë, ose në media. Kështu që gjithmonë është në Serinia është e armja një vendi, e armja një shoqërie, një kombi, edhe që kanë mbimbet të gjitha përgjithsi të cilat janë qoftë për zhvillim ose edukim, kështu edhe për ta që vendin për para. Por zakonisht rinia është edhe në pas qefit edhe pas parove, më pak da i studimeve dhe punës. Normal, gjitha e në pjesë e jetës janë të rëndësishme njërë mi pas, amo është diçka që nuk është mirë që me qenë në një nivel më të lartë se sa studimet edhe puna. Kështu rritet sociale, reklama televizive, pasaj edhe mediat kanë diku që një pikë një miliard banor cilë janë rini në botë, përshirë pra edhe neve si nacionalitetet të ndryshme, janë ata të cilët janë të dhe ma shumë pas konsumizmi, se sa ndaj punës. Rrjetet sociale, Instagrami, Twitteri, Facebooku janë ato cilat janë atrakcion kryesor ditor i rinis, duke mos përshirë dëshirën për libra, për sportet të ndryshme, ka pak që merën me sporte, të cilat janë mjaftë rëndësishme qoftë për shëndet, apo edhe të cilat mund të bësh shumë let i njohur në tek në një nacionalitet tjetër. Kështu pra takimet të cilat të mbohen, ato zakonisht pra janë politike, nuk ka takime tila, edhe për këtë arsye edhe ka pëlqyer këtë takim për me folë për probleme, pasi që zakonisht bëhen bisedime politike, Serbi-Kosovë, ose nacionalitetet të ndryshme të cilat diskutojnë për problemet ma dhore se sa këto të cilat janë nivel pak ma tullt, po prej cilat kanë me linë probleme edhe ma të mdoja. Zakonisht për të ardhmen, kur përmendet për punë ose për si të mendojmë të ardhmen, kriot një apatit e njerëzit për shkak se problemet të cilat kanë mu para qit, ata i demoralizojnë, kështu që shoqëria jonë zakonisht edhe qoftë me mas, masa me madhe, atëherë fillojnë që të përdorin edhe
pije të cilat ose përdorin materie të cilat janë të dëmshme, pasi që ata janë për ta zgjedhja problemeve kryesisht bëhet përmes materieve të cilat janë dëmshme, qoftë duhani, alkooli, drogat. Edhe pse unë dola pak prej çështjes shkollës se zakonisht për të u fol, edhe e kuptuam për çka problemet tona, kështu që ndër problemet kryesore të shoqërisë janë edhe këto përdorime këtyre materieve të cilat janë mjaft të dëmshme për shëndetin e njerëzit, duke i lënë anash pra sporti është ai i cili të largon prej këtyre materie, por tash sporti për ata ashtu edhe nuk po njohim, për shembull unë nuk e njoh asnjë sportist serb, qoftë unë zakonisht veç politikan që i dëgjoj televizorin një, disa politikan, për ndryshe asnjë çu për kulturë, shkencë ose diçka unë nuk njoh për serbin, pasi që nuk paraqiten askund, si më zekon. Falënderit. Katrina je spomenula Katrina përmendi rjetet sociale dhe që ato mërtet dominojnë në raport me knjigën, me librën kërkë falë, dhe besoj që shumica e jush jeni shqyqës për të rrës të rjetetve të sociale, dhe pyetja është i përdor një vërtet ato më tepër se sa libra, dhe për çfarë rali shërbej këto rjetet sociale? Shqyqani rjetet sociale në kësot janë shumë pramnishme se pari, dhe prandaj edhe të rritë kalon shumë kohë me këto rjetet sociale, qof Facebooku, Twitteri, Instagrami e të tjerë, ka shumë të tila, dhe kjo është po ashtu një problem shumë i madh i të rinjve, për shkak se në një kohë më parë, në kohë më të eshme, të rinjt janë shoqëruar shumë më tepër. S'kan pasur të tila rjetet sociale, kan pas kontakt human njerëzor, kan këmbyer mendimet, kan lexuar libra, janë marrë me sport. Dhe vërtet kan lexuar shumë më tepër libra në atë kohë. Në vend që të rinjt lexojnë ndonjë lektyrë shkollore apo roman, ata i lexojnë në internet eksente apo shkëputje, shkoqitje të marra nga këto romane apo lektyra shkollore. I lexojnë ato të tilla, të shkurtuara, të përmbledhura, dhe i paraqesin si të tyre, si mendim tyre, që janë shumë të dëmshme për të rinjt, sepse të rinjt para si gjithash më besoni që këto rjetet sociale mund t'ua dëmtojnë edhe shëndetin, mund të humbë në basit të pamërit, të dopsojnë atë, mund të vinë edhe smundje të ndryshme nga qëndrimi gjatë gjithë ditës ulur pranë kompjuterit apo laptopit. Pra është dëmshme në që fëse është për gjë tjetër. E kuptoj kërë kemi një mik apo shoqen, shok lartë 200 km dhe vërtet, kjo është mënyra më e mire komunikimit, por jo kur është kaq afër apo pranë dhe shkëmben të tilla porosi deri natën vonë apo jo. Është lajmëruar Kaltrina për fjalë, Nikola, pastaj Tiana, unë dëshiroj të dëgjoj edhe Donjetën dhe Besianën. Janë disi të heshtura sot, po ja, Kaltrina, në fakt, shqyqa, unë do të shtoja, si që të thashtu më bërë, për të dëshiroj të dëgjoj, në qëpë se konsideroni që nuk duhet të përdorën jashtë mase këto rjetat sociale, për çka ti përdorim pra ato Facebooku, Twitterin, çka, cila është ajo, cili është ai përdorim i mençur i këtyre rjeteve sociale? Çna shërben thënë më sakt? Duke përshirë edhe vetën, unë i kam gjitha rjetet sociale, por tash është bën një mendim që, për shembull, nëse pyet dikënd a ki libër shpejt, qoftë roman ose çfarë do, jo, edhe merret shumë e lehtë ajo çështje. Nëse thu a ki Facebook, jo, përgjigjja atë thu, wow, qysh, në këtë shekullit të nuk ki Facebook, është një farë mendimi që duhet më vlerësu, për shembull, libra tjep, një farë imaginatit tjetër, zhvillohësh, gjithat mirat po me kanë libër që lexohet, kështu me fleta edhe tjep ma shumë dinja se sa jo që e shenë në njërë vizuale dhe vetëm e lexon kështu pa, është diqysh si pa djenja nëse e lexon atë njërë, tash nëse i përdo në vdesi sociale janë diqka që është shumë a shpejt vjen informacioni për botën, për shembull është bën një zbulim ose është
tregu diçka, e ki shumë aq shpejt informacionet se sa që për shembull i merr libra, një vepër është për shembull 8 euro në Facebookun e ki pa pare dhe merr ndonjë informacion shumë më shpejt. Por zakonisht është me mas do të me përdor çdo rrjet social, qoftë internet ose edhe internetin ve paqet të ndryshme, se ndërsa sa i përket si që përmendim duket nuk e di emrin, e përmendi që shkakton dëm sy tash. Për shembull nëse marrim një libër, ai asnjë kur far problemi nuk kam ta shkaktu ty sy ose diçka, ndërsa sa përket rrjetet sociale, qoftë telefonat ose kompjuteri e këto, ato kanë shkaktu, për shkak se kanë rrezet, ato kanë shkaktu edhe probleme të mëdha qoftë ti e përdor shumë. Kështu që më ne gjithë natën telefon ose diçka më mirë bën një gjumë tre hat shumë edhe zakonisht krejt në mas me shku jo me përdor diçka jashtë mas e qoftë edhe libri mos më bash krejt nerd që me qenë veç në liber edhe mos me pa botën reale me ka një imaginat ti jetu një realitet tjetër jo me pa andra non stop kështu që mas mirë të është gjithë shka në mas caktume jo me të prume asgjë. Da li će Nikola i opet biti gentleman zato što... Nikola, apo bosh gentleman, janë lemruar dy dama, dy vajza para ti, Tiana, Fjola, që ajsh, edhe Besiana. Pra Tiana, Fjola, Besiana dhe Arban. I nga trova më duke të gjitha, por këto janë. Shkur do të ndërlidhe me ata që u tha. Fatkeqësisht, besoj që libri sot nuk ka dhe shumë vlerë të madhe, ashtu konsiderohet, dhe kanë marrë rrjetet sociale këtë rol tani, për së gjithësh Facebooku, YouTube-i madje, edhe Instagrami, po ashtu, e që konsiderohet që është shumë e gabueshme. Shfrytëzimi dhe përdorimi i rrjeteve sociale është okay, në rregull, por deri në një kufi të saktuar, e jo të rrim ulur aty gjatë gjithë ditën në internet, në Facebook. Më besoni, shumë më mirë është shoqërimi me shokë të shoqët, të meremi me sport, të kemi një jetë rekreative më të bushme, më të mirë. Për kitës ima të që thë për librat. Në zënë si sot shumë më lejtë të qëkojnë internet e të gjenjë e shkëputje, apo pjesë citate nga ndo një lektyr, shkrim, apo diçka të ngjashme, dhe ta marin atë si të tilë të gatshme, pra. Se sa ta lexojnë atë. Pa dyshim që edhe pajtohem që është dëmshme për shëndetin, po sa që është për të pamurit, si dhe për sëmundet të tjera që mund të visë rëzët të kse. Fande shumë dhe të dëshojë të dëgjoj në prezentime tuaja, për qëfar jo shërbet, një shka më konkretisht. Kë njëftoni me këtë, njëftoheni gjatë tyre rjetëve sociale, a inicioni për mes tyre rjetëve sociale, ndo një aktivitet qoftë iniciativ, japë Besianës, japë i fjallin, ajo lemrohet për herë të parë, të japim për parësi. Unë desha pak të kalonë një temë tjetër pasi që diri tani debatuam për raportet mes nëzënzve. Kisha të shirë të përmend të flasë për ambiente. Sa i përket temës kultura mbi ambientin, themi se Mitrovica ka një pozicion të mirë që të ketë një ambient të pasur. Të gjithë qytetarët e Mitrovicës i din virat e qytetit tonë, por askush nuk ndërmer asgjë rreth ambientit. Problemet kryesore janë ndotja e lumit tibër, ndotja e ajrit, prerja pyjeve të gjelbërta, menaxhimi jo i rregullt të mjedisit, dhe shumë të tjera. Lumi i bërë është një nga pasurit më të vlashme për qytetin tonë, dhe për qytetin tonë është, po ashtu qyteti jonë është i rrethuar me shumë malje dhe disa lloje të pemëve. Të pemëve, fabrikat dhe makinat janë po ashtu faktorët kryesorë të ndotjes ajrit. Edhepse në ekonomi dhe zhvillimin e qytetit ton, fabrikat janë në mangësi të mjaftueshme, themi se për shëndetin dhe ajrin ton është më mirë jo prania fabrikave. Hvala.
Hvala puno, Besiana Fjolla. Faleminderit shumë Besiana, besoj që Fjolla është. Më rikthy edhe në pyetjen që e bone se çka është dobia që ne mund ta marrim prej rrjeteve sociale. Krejt jena dakord që rrjetet sociale, domethënë, përgatitesh krejt internetin përgjithësi ka anë të tij negative. Kam qenë vetë, domethënë, jam marrë me një projekt i cili ka pas të bëjë me efektet negative të përdorimit të internetit edhe të këtyre rrjeteve sociale dhe efektet negative janë me të vërtetë në një masë shumë të madhe. Ndoshta edhe më shumë se sa ato që janë pozitive. Pasi që kjo domethënë dashëm ne apo nuk dashëm jemi pjesë e një bote e cila është rrethuar me tani me internet. Nuk mundemi me shku dy hapa mani nëse nuk e kena telefonin me vete, nëse nuk shohim, nëse kemi ndonjë njoftim ose tjetër. Po ashtu kjo e ka hub interesin, domethënë është e çuar që interesimi në libra është shumë i vogël sesa në kohën kur veç interneti nuk ka qenë kaq i popullarizuar sa është sot. Në anën tjetër, nëse ne shkojmë e vizitojmë një vend shumë të bukur, në vend që ne ta shijojmë atë, ta vizitojmë, ne mundojmë që të nxjerrim fotot më të mira, të cilat ne pastaj do t'i postojmë në rrjetet sociale. Mirë po, nuk duhet edhe mi harru se ka edhe ato anë pozitive të këtyre rrjeteve sociale. Në një kohë shumë të shkurt, informohemi se çka po ndodhë në botë, çka po bojnë krejt njerës në sferat të ndryshme, jo veç në showbiz, edhe pse ne jemi ndryshta ma të interesum në atë pjesën e showbizit edhe të kulturës, mirë po si në sport, në politikë, në lojme të reja të ndryshme, në të reja nga shkenca, nga teknologjia e të tjera. Në anën tjetër, mund të bëjmë edhe organizimet të ndryshme, pikrish me anë për shambull të Facebookut. Jemi vetë, dëmë thonë, pjesë e disa eventeve, cilat janë bërë, dëmë thonë, grupime, jemi thirrur për evente ndryshme cilat organizohen pikrisht nga Facebook. Anën tjetër që nuk duhet harruar asnjëherë, kontakti me njerëz në një largësi i cili ka një rëndësi shumë të madhe dhe bëhet pikrisht përmes rrjeteve sociale. Faleminderit që është bërë zbulimi i tyre, tregon edhe rëndësin që ato kam posë dhe kam për shëshrin. Normal që si kohën pozitivi, kohën dhe antë negative, mirë përna e në ata si të zhidhëm se cilën rrugë kena me përzirë. Shambull konkret më i me morë që si onë pozitive, onë ta shjom edhe pjesë e kryesis këshilin zonësave në gjimnozin Frank Bordin, rolin e sekretarishës, sa i përket evenimenteve që i bojnë anë aty, ekziston një lloj invojti që na e kena kriju brenda Facebookut. Besoj që kjo ka me qenë një lloj arsye që me tregu se me të vërtit ka anë pozitive të soj. Edhe nashta pa pas nevoj me argju heq mbushi apo pare në për telefon, për mes invojti që na e kena kriju, informohen për mblidhe që kena me mbojt, njërën e aktiviteteve që shato kanë me rjedh, e tjerë po ashtu është tras konkrete dhe të bimi së që është, me kolegë të shkollës për mes invojti që e kemi kriju në rritin social, kemi bo edhe, kemi gjitë marveshën e mënyrën si qysh na kemi marrë dhe i këto, ku kemi mu taku, si ka me ardhë kjo punë. Po ashtu të edhe rras konkret kemi edhe debate cilë është zhvillu në për televizione. Në ashtu është zhvillu një debat shumë i mirë me strenve edhe është transmitu në për KTV, Klan Kosova, po televizion e tjera, po përshkak diso angazhime vetëmija personali, unë s'kum pas mundësime për cilë ato. Ekziston YouTube programi për mes cilë e tonë edhe pse nuk kum arrit me në ashtu me po direkta debat, mu këpë mu mundësu që në me kun rjedha dhe me po atë debat prapë. Kështu që mendoj që kishme qenë ma mirë me cikë tonë pozitive, që mjë largu sa ma shumë aty një negative, pëse u bënë mbaja të folveç për të keqen. Edhe besoj që në qëpse këndë vështrimi unë këme qenë i drejt, atëherë edhe mënyra shfrytëzimit internetit edhe tretjeve sociale këme qenë i drejt. Fajmë dire. Hvala, Nikolaj. Evo, ka kratë ku repliku, ja se bërë slazë. Ja, një komentimit e vojlu, më pajto me kolegën që atë që thashtë shqyqoni, po flasim shumë për këto aspektet dhe veqërit negative të këtyre rjetëve sociale, po ja të shojmë të gjitha. Në nëzërinia nuk ka ko, si që po themi ne në dispozicion, a jo latë ko që ka e hudhë në rjetët socialit, nërko që do t'ishte mirë që këto të shqikohen dhe kërkohen për të sjellë risi dhe mësime. Në grupe që jam unë, pjesë në këto rjetët socialit e marë shumë informaciona dhe shumë shpetë që më ndimon shumë dhe në vërdet më ndimon njërë zakonisht shumë që më kursejnë shumë kohë.
Imagjinoni, sa i përket librit, shpesh ndodh që të shkojnë njerëz që fotografojnë së pari libra që i lexojnë dhe e shpallin apo e shfaqin atë e postojnë në Facebook që njerëz shohin se ka blerë apo lexojnë libër. Si që, kjo cilësia e librit hupën të njerë për shkak të interesi në libër është humbur në fakt për shkak të rrjeteve sociale, por ja që njerëzit do t'i kthejnë asaj. Jasmina ka fjallin pasaj Darko, Vasko, Artek, Mrat. Si që, e Fjolla e tha dhe të tjerë të thanë që nuk mund të funksionojmë pa rrjetet sociale. Në bojshë au pajtuame të besoj që unë besoj që mund të funksionojmë, por nuk dëshirojmë thjesht, sepse jemi lidhur për të tashmë, dhe shumë ma përpara të lexonim diçka në internet, si Tatiana, se sa shkojmë në bibliotekë, e të informohemi për çfarë të qoftë gjërash që na interesojnë. Po ashtu mendoj që Nikolaj ka drejt që rrjetet sociale kanë shumë aspekte, kanë sjellin shumë gjëra pozitive, po ashtu. Që janë antarë sinergjis, u tregojnë të tjerëve përmes rrjeteve sociale, publikojnë fotografi, çfarë kemi bërë, e kështu ftojmë dhe të rinj të tjerë të na bashkojnë, madje edhe dakordohemi për vendin dhe kohën e takimeve. Kështu që kjo është një aspekt pozitiv i tërë kësaj pune të ana pozitive e rjetëve sociale, por ka edhe një mitë të keqia, si që do të më të thurë. Për besoj që sot ne duhet të përkushtohemi më tepër shoqërimit apo socializimit, por jo përmes kësaj bote virtuale, por në fakt, të paktën kur dalim së bashku, mos t'i kushtohemi shumë telefonave që kemi me vete, po vërtet të kryem atë kontaktin pa morë, së pare dhe pastaj human, fanderi shumë. Fader shumë, ju fanderit, Jasmina Darko, ka fjallën. Unë dëshrej të ndërlidhe me atë që tha Nikolaj pashtu. Rjetët sociali, vërtet në shërben që jemi në hap me kohën, para se gjithësh. Është një grupe jonë, i dhe jam antari kësaj grupe e sinergia, që është pjesë e rjetët sociali. Aty shojmë aktivitetet, veprimet, dhe aktivitetet humanitare, mbledhjen e mjeteve, qoftë financiare apo ndryshe, që i drejtojnë familjeve dhe i kushtojnë familjeve të varfra, që që në interneti mund sa i keq që dhe i mirë, sepse që që disa libra nuk mund t'i gjejmë në librarinë, në bibliotekën e qytetit, dhe shkojmë i gjejmë në internet. Por, si që ta Nikolaj, edhe dhe gërdojmë, nuk do t'i fotografojmë e t'i hedhim në Facebook, si kur gjas më pun të madhe përbëjmë, por edhe si shta Jovani, vërtet dëbën edhe dëmë kjo, po që se rinë gjithë ditën e ullur pra kompjuterit. Pa që janë të mira në këtë drejtim, dhe të them që për mes rjetëm sociale, unë jem një orë bërë një program edukativ, Vërpjan, Erasmus, mundus, ja të bëjt një marketing për ta, ku për mes ti projektit, i kam bërë shumë miqë në Slovaki, Greqi, Shqipëri, Bulgari, e Gjetkë, Gjetiju pra. Sado që këto rjetë i distancojnë, largojnë njerëzit, po që dhe i afrojnë. Te shurëzove këtë takime dhe parkeve marketing pak po bëj pëtallëm. Leka do të flasë tani, pasaj është Kaltrina. Problemet e na shëstia jonë në Kosovë është që tritë e na nuk kanë me qa më mërë dhe për që ata e shrydzojnë kohën shumë a shumë rjetët sociale. Vetë faktis që unë jëmë këtu në debate dhe jëmë të bisedu me juve, nuk është etikën me nëzirë telefonin edhe me najtë në Facebook. Dhe me thonë, qatë sa kanë aktivitete tritë në shëstinë e nevë, aqë ma pa kanë më mërë me Facebook edhe gjonat ndryshme të këti loj. Dhe me thonë, na duhet me folë qysh mi shtu aktivitetet e nevë edhe qa bujnë ana për mi shtu aktivitetet në qytetin tonë. Kurse, nësoj përket atyme pozitive, është pozitive se sëtë për mes internetit të mundë me përqu informata për një sekund prej këtu e ku dëshirojmë na edhe është shumë në një mjeti i miri informimit për qka dhe që dojnë na.
Në që është këzë e mirë bile bashkë lidhët edhe me atemën sa e njojmë na njoni tjetërin. Për mes internetit sot na shumë alet mune me njofë me njoni tjetërin. Nëse na shta mune janë vjetë të mbjenë mu po me se cilin për juve këtu, po shumë letë mu i me hi edhe me bu një kërkim për sportistat sërbë, për shkrimtart, për ato asë qka vish normal, duhet me egzistu vullneti. Samo još Kaltrinu da čujemo i onda... Libra, po nas zakonisht i postojim fotot për shembul familjarve, të njerëzve që i dojmë, apo najkofshve. Najkofshve, kështu që pse Libri, pasi që është pjesë e jetës, pe marë për shembul të vetja, pasi që është pjesë e jetës, tem se mos me fotografu edhe me postu një Libër i cili më kalon shumë brejsa, kur e kum lezu. Po ashtu edhe, deshta bulisht e i kbised, da kur dolim, zakonisht gjithë jena me telefona ndorë, nuk ka bisedë, dolim e pi kafe, dhe mbajmë telefonin ndorë, nuk ka bisedë, edhe kështu, edhe vetë ku mendu që nëse hapet një kafe, për një me, me bojt naj shkrim jo wifi, po bisedë, ose laf, kështu që i shkon ma produktive, ki shumë njofë ma shumë njani tjetëri, nëse diqa edhe njoja e cila bëhet për shambull për nacionalitetet e tjera, i përvena për shambull, onë qofë se kam njonin për juve në naj rrjetë social qofë të Instagram, Facebook, atëherë onë ma shumë kom e të njofë ty si personalitet, edhe pse kur si jam dalë me ty, ose me nejtë, ose s'kina bisedukur, atëherë ty kom e të njofë në bas fotografive, qëfar personi je, qofë, a merësh me sport ose a je ndë një grup muzikor ose diçka, zakonisht njët me janë fotografive, kështu që pasi që dëshërën me bat një oftë në jetën tane, në rritë sociale atëherë, pse mos mi bat gjithat një oftë në atë qoftë me Libra ose me aktivitetet tua. Hvala puno, ako nije Edun, ako mund... Nëse mund të presë një vetën pak, sepse në që me dinit dëshërën të thotë diçka... Pak më parë, po mendoj sa njohim njëri tjetërin, sa njohim kulturën, historinë, shkrimtarët e tjerë. Ajo çfarë u fol, që ne jemi, domthonë ky debat do të transmetohet në dy televizione spaku edhe plus në televizion publik. Edhe me qenë se këtu kemi përfaqësues të Kombeve të Bashkuara, të OSBE-s e tjerë, mendoj që është nuk po muj me e kuptu që vetëm ajo çfarë u tha është njohëri e juaj. Mendoj që besoj që ju dini shumë më tepër se sa ajo që u tha dhe nuk kishen mirë me lënë këtë përshtypje që ekziston një mosnjohje kaq e thellë, domethënë për kulturën ose për historinë e komunitetit tjetër, nuk po më kuptuan nëse, dhe më thonë, ju të zonë komunitetit sërb, nuk e dinë se kush është nëna Tereza. Ose po më kuptu që për shembull të nga komunitetit shqiptar, ose dinë për shembull se qëfar, dhe më thonë, dita e sot me 15 shkurti për komunitetin sërb. Ose ndonjë ngjarje tjetër, do të thonë nga qoftë nga historia ose qoftë edhe një nuk u përmend, qoftë edhe një shkrimtar i vetëm, do të thonë nga komuniteti tjetër ose edhe një shkencëtar ose edhe një politikan, do të thonë të paktën në mediat të do të thonë në media emrat e politikanëve mendoj që i keni dëgjuar shumë shpesh jo vetëm këndej edhe po mendoj në të mediat në të dy gjuhët ose kështu që të dojmë ndoshta që këtë pjesë debatit sa na kanë ngelur edhe këtu edhe 20 minuta që të flisni pak më shumë, domethënë për hir të edhe për hir të atyre që na dëgjojnë, që na shikojnë përmes televizioneve dhe edhe për hir të këtyre mysafirëve të cilët po mendoj këtu që përcjellin të debat Kombeve të Bashkuara ose BE-së të cilët raportojnë për këtë gjë. Mendoj që çdo gjë që raportohet për këtu është me interes më raportue vërteta, më raportue domethënë ajo çfarë është nivel tamam, jo
do shta të ekstremizohet aq shumë, dhe më po më duket kjo ajo çfarë doli nga pyetja që shumë e vende shtroi moderatoria, po më duket që u tha tepër pak ose u tregua tepër pak për këtë raport. Dhe që pa marrë parasysh që ka shumë mungesë dhe do duhej që të kishte shumë më shumë. Nuk mendoj që kjo është edhe niveli juaj, nuk është edhe që aq pak jeni të informuar për njëri tjetrin. Faleminderit. Ja verujem da znaju više, ali možda su... Edhe unë besoj që din më shumë, por mbase kanë qenë të befasuar me pyetje dhe nuk ju ka rënë mend në fillim, por edhe unë besoj që din më shumë dhe... Për politikanët me siguri se kanë dëgjuar, por a pajtoni që në pajtim të në vazhdim të flisni për këtë, për çfarë dini për një tjetër, apo të shkojmë tutje me ndonjë fush tjetër? Pra, a dini ndonjë çështje, ndonjë diçka tjetër që është e lidhur me ndonjë politik, dialog, sportin që gjeni të dorën? Atëherë, më pëlqej shumë qasja e Derumit Nexhmeden. E pa shumë e drejt që tha se nashta edhe mundu me tregu pak ma shumë. Rast konkret ma spori për vetë komunitetin sërb. Mendoj që ndeshja Shqipni-Sërbi ka tregu shumë për ta. Edhe droni cili është ngrita dit, mendoj që jaf ka bu shumë e dije se kush është isa boletini. Edhe mendoj që një farë njëri janë interesu me ditë dhe shka ka qenë kuptimi atë i drone. Kështu që nashta dhe mardhonit që i kena kriju, na nuk përna lejën që mu qasë shumë këto tema, edhe me deshta më ndërlidh me datën e 15 shkurtit, në qëfë se nuk ga bëj, është momenti kur sërbë kanë vendos me zhvillu kërë ngritjen këndër për andurisë Osmanin, në qëfë se nuk jam gabem. Edhe shpresoj që kjo informacion sa dhe pak që e kumorë është me drejt, edhe në qëfë se është gabim kërkëj folin, në qëfë se veç jafë këmë deviju këtë farloj datën, në fëse për juve veç simbolizën diçka. Kështu që fajmë dire shumë për i kolego që ma dha fjollën, kash. Ja duke mi zvinje një edhe nënë se jo shpre, në që bëndinë më gobre që një javjo zë reqë, tako da... Farmë duke e fjollën ju dhe pas taj duke e Vaskos dhe pas të Lekës. Da, i da kashmo... Dhe po ashtu t'i them Arbonës se nuk gabove, është e sakt përshkrimi datës sot me. E donë? Derit shumë, që shë e ceku kolegja Arbona që tha me këtë datë të vitit 1801, Serbia u shumë kërë në ngritin e kundë për andërisë Osmane, kjo është plëtsisht e sakt, nuk e kohë nga bemë. Nuk e di për bashkëmushator të e kombit të tjetër, nuk e di se e mojnë e mendë këtë datë. Nërka që deshta më ndërlidhë në ato që të pse na nuk njemi njëni me tjetër. Në arsyja pse na nuk njemi njëni me tjetër nëse të na ka metë mentalitete shumë i periudës sljuhtës. Sarë përmenet pëzrujna Serbia ose përmenet Kosova nga polë të ndryshme, meherë bijen konflikt se e mojnë menë që kam bua ta. Nuk dhëtë me jetu me ato që ka qenë për para, dhëtë me jetu me tashme. Qëse jetujna me ato me mendime të kalumës, atër ka me shku edhe tashme. Ka me ordhe dhe armja dhe gjithmon këna me posë mendime të qia. Ndërka që nështëta nuk kënë këtë njëtë si për para. Delë dikush që ndërën, nështëta jonë gjenerat në ponë, dytën, tretën, ka me kënë dikush që ka me ndruë dhe ka me silë diçka risia për rinin njërës ose tjetër spolja. Qëka dishta me cikë gjithashtu është që Arbona ka të regoj që ndesha Serbia, Shqipëri, ku e paracitja e dronita. Kjo paracitja e dronita aty ka doshtë me cikë që Shqipëria si shtetë nuk është për luftë, por është për poqe. Këta e kanë keshë kuptu të cilët mendujnë se ne kënëse po provokujmë në shtetynë. Ne jemi paracitur është shumë mitësorë në ndeshën këtyse, ku kemi të regu që dina me kumë për sport, ndërka që bashkombasit të tjera kanë të regu shumë më egrë se sa o ne që jemi. Për ndërë.
Vasko je sledeći, ja se izvinjam, Vasko je na redu. I kad smo već kod... Vasko dhe përse përket futbolit, për shambull, në besoj që gjithë e dinë këtu se dhe kush ka qenë Fadel Vokri, gjithashtu mendoj që shqiptarë gjithashtu e njohin edhe Novak Djokovicin. Okej, Vasko, ka fjallin? Për duhet të më të kujtojmë edhe disa tjera, disa lidhje mes serbëve dhe shqiptarëve në kohën e Skënderbeut, Pjetër Bogdani. Ku je në stradë të strane Turaka, ndërëcimu sajtë të serbëve? Cili ka qenë viktim Turqve, pas taj lidhje të tjera mes të shqiptarëve dhe të serbëve në pjesë nërshme të historisë, partizanët shqiptarë dhe serbë të bashkërisht janë ka luftuar krah për krahu ma djekanë dhe monumente në Mitrovic për ta, si që është monument i borës dhe Ramizit, pra nuk është që edhe historia gjithmonë është negative mes neve dyve, mes ne të dyja komuniteteve. Po, menoj që paku deviju biseda se sa i përket deshës Serbi-Kosovë, aty në nasi rini në thojza intelektuale që po mohemi, e dina që atje nuk ju në shku intelektualt me kësirat lojnë, po ka pas huligana e drogerasha e kësi farë, du me thonë, thjesht huligana me një fjallë. Qa po du me thonë tjetër është që në ashta i shkon mirë ka një erë me mojët e lëmledhe, jo debat për probleme, po debat me në kalzu të diska për njën i tjetërin. Se për shambull, unë e shpesh në internet lypit diska dhe pezojmë, në gjë një bend Beogradit është repera, jo, Beogradit sindikata, edhe për shkak që e kuptoj pak këtë gjuhën sërbe, kom hasë dhe kong, hajtë pingoj një kong, po më pëlqen, kom hasë dhe kong ku shpesh ka në shprej nacionalizm edhe ashtu kunder shqiptarve. Edhe tani dikur dyqysh u iritova. Po pëse mësë më anë debat edhe me këta komunitetit tjetër me më kalzu mu diçka që rëngoj që ta se shkjo është mirë. Dhe dzo që të shkrimtarë se shkjo është mirë. Edhe gjanat ndryshme si këto. Se veç dhe isha me cikë që nuk ka nevoj me përmen këto devijimet, bise, adin këto gjana që janë bu për smenoj që duhet më përmen. Fandit. Hvala punë, Nikolaj. Është keq kuptuar kjo në futbol, por do të thoja që për kësi gjëra nuk duhet këtë vend në futbol, dhe s'ka nevoj të rinë, dhe politika dhe sportis duhet asë njerë të përzien e nanën tjetër. Mua më vjen keq që une nuk di për shkrimtar, me gjithëm sportis për dhe për shkrimtar, për kam të doja të dëgjoja më shumë për ta, të doja të mblidhesha me njerës të komitetit tjetër, me shqiptarët që të mësoj më shumë. Unë jam i gatshëm të bëjnë gjithë tjetër. Falem dirit, a ka dikush për fund të mërë fjallën, Jasmina, une vetëm shkurtimisht. Mikrofoni është të shkyqër, nëse mund të ndezni mikrofonin. Unë do të them që vërtit pajto me Nikolaj, që gjërat e tila nuk duhet të ndëpëridhen me sport. Ta nuk di që ka dashë të përdoj, qëra efekti ka dashë të përdoj, e ndeshe nuk e di, por nuk duhet të përzijen politike dhe sporti. Por përsa përket një hurive tona, problemi besoj që është të sistemi jonë, sepse nuk lejon që ne të mësojmë për njëri tjetërin. Ne mund të mësojmë individualisht për njëri tjetërin, por në duhet edhe diçka që du të nga detyronë në shtynë të neve që të mësojmë më shumë. Si për shambull disa gjera bazike të kulturës. Diçka që është mirë të adim, duhet të adim dhe do të ishte turbë vërtet që për disa gjëra bazike nuk jemi të informuar. Faleminderit shumë. Tani në Gjmedini insistoj në këtë pyetje dhe përshihet që ju vërtet keni dini pak më shumë se sa që është dukur fillimisht. Tani për fund, a ka dikush të shënë të merë fjallën? Apo me ndoni që është koha tani ta përmbyllim debatën, organizatorët janë të famshëm tani të gatshëm? Prejtëm vetima, ka që amu fojtë. Po prisit të lëngë të vetimave, ka që amu fojtë. Edhe ndashtë amja bu një pytje nacionalitetit të ndryshëm, sërbë,
Qa me ndoni jo për shqiptarët? A jenë edhe jo se... A me ndoni edhe jo se ata që me ndojnë që janë për mjuve, kryetarë, kryeministër, të janë njësë prej atëre? A me ndoni edhe jo që ka me gjithmonë kjo e njëta... Mardhonje. Me shkurtimisht. Jasmina, Andrija dhe Vasko kanë kërkuar të marrin fjallin. Ja... Mikrofoni. Ja ma guda sudi më lakë. Unë nuk e gjykoj askën pa njohur dhe definitivisht dhe edhe sa nuk ule me një person dhe nuk flas për një person, nuk mund të them se është kësiloj apo asiloj. Nuk generalizoj kur dhe nuk përgjithsoj kur, nuk them kur se shqiptarët janë kësi ose asi. Përsa përket politikës, ajo paraqet një imazh tjetër, një pasqyrë tjetër dhe unë nuk dua që të generalizoj ashtu. Çka ka ndodhur në Mitrovice, tek Ura, e ku të tu, dhe që them të drejten. Unë sa kam qenë më i ri dhe sa nuk kam ditur shumë gjëra, kam pas një mendim shumë të keq për shqiptarët, por duke i falenderuar një sinergjie, unë kam pasur mundësinë që të shoqërohem me shqiptarët, kam qenë bashkë për shumë kohë me ta, për 7 ditë për shembull kemi të kaluar, kemi flenjtur bashkë, kemi ndenjur bashkë dhe kur jemi kthyer, kemi marrë një ftesë nga klubi Bohovur nga Prishtina, edhe që t'jemi misafirët e tyre dhe t'ju them, sincerisht ka qenë shumë e çuditshme për mua që një grup i 10 serbëve të shkojmë mes Prishtinës, të ecësh mes Prishtinës, pa pasur garanci për siguri, dhe në fund shkum edhe u befasova se sa mirë na pritën, sa mirë dollëm së bashku, folim serbisht së bashku, as kush në asnjë moment nuk na ka, as nuk na ka kqyr shtremt, lërëm o diçka tjetër. Dhe nuk erdhëm në asnjëherë në një situatë ku friksoheshim për sigurinë tonë, kështu që unë mendoj që mediat janë fajtore për pasqyrimin negativ të shqiptarëve të kësërbet, por dhe anja sildas, dhe thaja, sepse ato bartin për cilin disa ngjarje që nuk janë dashtë rëndësishme dhe kur do në gjithdo diçka, sa do e vogël diçka, ata e zmadhojnë, e egzagjerojnë dhe për ato së gjera flasin shumë, nësa për gjërat e mira, ato ulen, zbehen. Kemi vetëm dhe shumë pak kokshë që do t'ju lësja që mas shumë di përka një minutë ose edhe ma pak madje të folin, sepse duhet ta përmbyllim me që kemi shumë pak Vasko pas të Fjolla, po të edhe një atë lësë sa më shkurt, sepse një popull i qytetruar, i të mirë, të sjellshëm, por paraqiten keq tek mediat edhe ke vlen për natyrisht ka asi, nëse mund të them, idiot edhe nga një anë edhe nga ana tjetër, por ata nuk mund të jenë pasqyrimi tër popullatës. Lina Fjolla, Leka Katrina Fjolla. Dikon para një vjetë e buni buj në... Para një vjetë e buni buj në ken lajme edhe gjithë ka u paraqit, që qysh paraqit është në shqiptar në librat Macedon. Edhe mu merë shumë interesant se ke, o dhe më thonë paraqit kërë shqiptarët janë njerës të ardhën nga mali. Tashu në spodi, nëse i vesim një Macedon, qa me nënti për shqiptarët, edhe ajnë shkollë mes me mësën këtë sen, shumë i shahabit që shumë kishë përgjigjë, ba shumë kishë interesu përgjigjë ati. Dhe me thonë, ajo shumë u cekë shumë mirë që mediat, pastaj librat edhe politika e kryojnë një farë mentalitetit një kumbi. Nëse unë në librat e mi të historisë, nëse në mediat e mi kom të shka, që është edhe unë e gabim, ta njëtë në temë ku me mësu gabim. Njëtë edhe sërbë në Sërbi. Kështu që definitivisht duhet se cilë për neve me kërku të vërtetën, edhe me ditë vërtetën se ajo është ajo që në atakon edhe me këshur ka armja. Janë të mdoja, përshkak se kjo media o përmend, po unë e mboj men që kërëm konë me vogël e pata po në janë televizion o patë mboj disa, u konë një rubrik me është dollë me pytin të renë popullësin serbe edhe atë shumica për ty në që kanë folë që pse ju mësë me bashkëpunu bashkë me shqiptarë, nuk janë njerës të këqi, këto mendime,
për dalim prej kryesuesve të vendit. Kështu që atëherë un për shembull për sa nuk mendoj shumë keq, edhe ka raste të cilat jam taku sipërfaqësisht me njerëz me serbët, por nuk kanë qenë fyse fjalët e tyre, zakonisht kanë qenë komplimente ose diçka e tillë, shumë sipërfaqësisht, por më kanë lënë ndjesa të mira, kështu që sa i përket un personalisht ka mendoj për serbët nuk janë njerëz që janë normal, e ti ku dhaj ka njerëz të huligana në gjdo anë. Hvala puno, Fiola, Tijana. Falem deri shumë, Fiola, Tijana, Arbana, dhe pas të ta përmbyllim, sepse nuk do të kemi kohë më shumë. I think that this question shouldn't be addressed only to the Serbs, but I think that we should ask ourselves, what do we think about Serbs and how do we want to see our relation in the future? Firstly, my opinion about Serbs is not generalized. We cannot make a generalized impression about a nation just based on a few individuals. And I think that the same applies vice versa for Albanians. I think it's all relative. It depends on who you meet. But what I would want to say is that how do we want to further develop our relations? I think that this debate is an indication that we are tolerant. We are sitting in one table. We are talking about our problems. We are discussing about issues. We are tolerant and we are in favor of furthering our relations, learning about each other as we did today. We learned several new things. Tijana, Arbana, pastaj. Unë do të ndërlidhe me këtë që u tha, shumë njerëz shumë negative, për kjo nuk duhet të ishte, por ndikimi politikës, ndikimi medjave shumë i madhë. Përsa përket mendimit tim personal, si sta dhe Jasmina, unë nuk paraqykoj për dika që nuk e njoh më shumë. Nuk bëj një vlerësim për një person bazë nacionalitetit, por duke njoh tërpak më shumë. Të japim fjalën edhe Arbanës dhe pastaj do ta mbyllim me kaq. Ata nuk duhet zgjoçëm, faleminderit që ma dhe mundësin prapë me full. Më pëlqej shumë edhe pundina shumë krenore dhe e lumëtër që komuniteti serb edhe njerë që pozinën këta volin këndër ndryshe për komunitetit tam, ka një mendim kaq pozitiv për neve. Disha me shpri edhe në ato si shka mendoj, edhe në me të vërtit jëmë shumë e lumëtër, edhe jëmë shumë e knoshtë me mendimet edhe fjallë që a i mura sot për juve, edhe me të vërtit e kumë pozë vetë se në fillim një bindje të mirë për juve, po qëtash me të vërtit që u rritë shumë a shumë, edhe për shpresoj që këto nga me përcilë dhe të bashkë mushatorët e mi, edhe këmë orë një ku që ju vishna që të dhe të veta pasë në dhejtë, so ena këna me posë një mendim të mirë për njën i titrin, po gjithë populatën për gjithësi. Fajm derit. Hvala më puno za... Falim derit shumë për fund fare. Nga të dy anët e urës, me që jemi gjithë nga Mitrovica, por njëra palë nga ju, njëra palë nga Gjithja palë nga Veriju, do të shpërblem nga një person nga të dy anët. Në Zhmi Spahiu ka zgjedhur librat që do të jepen, a do të shpjegoj se si është vendosur për këto. Unë do të lusja tani pjesë marsit që me që janë kemi misafirë këtu që shqiptarët që misafirët ta zgjedhin folsin më të mirë që ta fitoj shpërblimin. Pra Leka ndoshta mund të thot i pari këtë dëshiron kush si pas mendimin tonë Lek ka qenë debatuesi më i mirë dhe të meriton ta fitoj këtë shpërblim, pra këtë livër nga Nezhmedini. Po, definitivisht shkejtë një kodë mirë, besaj që i keni shprej menimet e tëne, po masi muve si moshkull mu la mundësia me përzidhën, se me përzidhën më të amën.